Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët edhe sonte në emisionin Studio e Hapur. Unë jam Eni Vasili. Ndërkohë që duket gara për bashkiake 2015 ka filluar, kandidatët kanë zbritur në teren, ne të gjithë kemi filluar të mendojmë për qeverisjen e ardhshme të qyteteve tona. Por si duhet jetë qyteti ynë? Si e duam në atë? Cili është qyteti që duam? A kemi sot në Shqipëri një qytet model? A ekziston në mendjen tonë një qytet ashtu siç ne do ta donim, për shembull Tirana sikur, Durrësi sikur, Berati sikur, sikur të kishim mundësi, si do t'i pikturonim, si do t'i donim? Do ta shtrojmë të pyetjen e emisionin e sotëm me disa mendje të çmuara të mendimit shqiptar, profesor të universitetit, ekspert urbanist, njerëz që i njohin këtë lloj problemi dhe jam shumë e nderuar që sot ata janë në studio. Menjëherë po ju a prezantoj Artan Fuga. Mirë se erdhët në studion e Hapur, mbas shumë kohësh, në fakt. Mirë se u gjeta. Ju falenderoj që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Dhe për kontributin që do të jepni, edhe pse keni një kontribut deri tani të paktën gati 2 vite përpara pesimist, le ta quajmë kështu, me librin Rënia e qytetit, një libër që në disa pasazhe të tij duket edhe profetik për mua. Pastaj do ta diskutojmë. Faleminderit. Un kam qenë optimist se dikush më propozoi titullin Vdekja e qytetit. Un i thashë jo, duhet të jemi më optimist Rënia. Rënia e qytetit dhe mund të themi që jemi optimistë. Se mund të ngrihet, se mund të ngrihet. Dakor, vazhdojmë me profesor Civicin, Adrian Civicin, më mbra mirë se erdhët. Faleminderit që jeni me mua, profesor Besnik Aliaj, profesor faleminderit që jeni dhe juve me mua. Faleminderit edhe Artan Lames, mirëmbrëma zoti Lame, edhe juve mbas shumë kohësh në studion e Hapur. Ju faleminderit që jeni rikthyer. Në një moment shumë të rëndësishëm, atëherë kur gara po bëhet gjithmonë më e nxehtë për qytetet, atëherë kur po profilizohen programet e kandidatëve që do të garojnë, vizionet, alternativat e tyre, dhe ndoshta mund t'japim një kontribut, ndoshta modest, nëpërmjet mendimit të këtij emisioni në këtë lloj profilizimi që po marrin programet e tyre. Shpresoj minimumi që mund të bëjnë është që të lexojnë Rënien e qytetit Fugës për shembull. Unë e sugjeroj. Faleminderit. Pos. Profesor, ka rënë të gjitha qytetet tona? Në atë pozicion që unë kam mbajtur në atë libër, po të vinë në kuptimin semantik nga një preardhje prej një njeriu që përpiqet të bëjë diçka në filozofi, unë sot e kam vështirë të jap përkuvizimin e qytetit. Çfarë është dhe çfarë nuk është një qytet sot? Dhe me thënë, është një qendër kulturore, mua më duket se në shumë aspekte e ka humbur atë të qendrës kulturore. Është një qendër industriale, më duket se ajo industri që ekziston është përtej vijës verdh, përtej zonës urbane. Është si dikur kështjella që mbron të gjitha popullsitë rurale kur sulmon armiku, dhe është qendra e besimeve ku është katedralja apo ku janë, si të thuash, këto objektet kryesore të kultit. Mua më duket se nga të gjitha këto aspekte, si të thuash, ka humbur shumë. Është metropoli madh që rezaton, flas për qytetet të tjera të europiane, në, si të thuash, në kolonitë të tërmëra, nuk është më. Çfarë ka mbetur, çfarë është ajo që sot quhet qytet dhe që dallohet ta zëm nga një pjesë tjetër që ne e quajmë zonë rurale? Dënësia e popullsisë, më duket që është një element shumë i dyshim. Që është një qendër administrative, a mund ta burokratizojmë një identitet social duke e quajtur qendër administrative vetëm? Nga kjo pikpamje, unë them që ne jemi në një moment pak të vështirë identifikues, por sigurisht diçka mund ta identifikojmë. Problemi im është që cili është funksioni i qytetit sot dhe i qyteteve shqiptare sot, përveç se qendra banimi dhe qendra ku individët i shërbejnë njëri tjetrit në një ekonomi të përmbysur, siç thuhet, pra njerëz që vinë në qytet jo sepse ka punë, por sepse ka punë, që do të thotë shërbime, sepse ka njerëz, që do të thotë vlera e krijuar e re është në përmasa pothuajse minimale, ka pak krijimtari, ka shumë
papunësi dhe ne sot ndodhemi, siç është rasti i Tiranës, qytetit të mëdha shqiptare, ku ka një industri ndërtimesh dhe ndërtime dhe sektori ndërtimit ka bërë një boom ashtu siç e ka bërë me banorë të varfër, të veshur keq, me buxhete familjare për kulturën dhe arsimin shumë të dobët, me pensione pothuajse qesharak edhe tepër të varfër, pra kemi një qytet të madh me një banor të varfër. Unë këtë lloj qyteti e konsideroj si të rënë dhe pa shpresë. Kërkohet që të ketë politika të tjera të menaxhimit të territorit për ta bërë që çështja të flasim më tej për qytetin si duhet të jetë dhe si duam të jetë. Pra rënja e qytetit për të qenë optimist, thot Fuka, sepse realisht mendon ndoshta reflektohet edhe nga gjithçka tha, përjetojmë një vdekje të qytetit. Lame, je dakord me këtë gjë? Qytetit si koncept. Jo, titulli i librit natyrisht sjell më njëherë në kujtesë The Fall of Roman Empire, rënien e perandorisë romake, që është një libër një autori britanik, i cili mundohet të analizoj pikërisht pse ra perandoria romake në ndyndje të mëdha, në peshën e vet dhe në ndyndje të mëdha barbare mbi atë qytetrim të mrekullueshëm, bazat e cilit janë dhe bazat e qytetrimit sotëm perëndimor, në një farë mënyrë, pa dashur të bëj krahasime shumë azhdashme, shumë të rrezikshme, do thoya që kjo që po ndodh qyteteve tona të mëdha në Shqipëri është e njëjta gjë. Nëse qytetet e mëdha perëndimore u krijuan të moderne, u krijuan mbi bazën e thithjes së masave rurale për shkak se ishin qendra që rrezatonin kulturë, për shkak se ishin qendra që kërkonin, që kishin industri të gjitha këto me radhë dhe i thithën këto masa, qytetet tona nuk aktualisht i thithën këto masa rurale. Jo për shkak se kishin tashmë industri e cila ishte shkatruar pas viteve 90, por u kthyen në thithje për shkak se ikën qendë ku nuk mund të rihej më dhe ju bën pesh fillimisht pesh e vdekur qytete duke sjell një lloj ruralizimit të qyteteve. Pra, dhe kjo ishte absolutisht ishte negative. Ishte qytetet tona kush është arsyeja që kanë vdekur? Kush e ka bërë këtë vdekje? Kush e ka shkaktuar? Sepse është vështirë të mos keq kuptohemi, se duket si një lloj racizmi i brendshëm kjo, por me thënë të vërtetën, nëse qytetet tona në të gjithë këto 70 vjet fundit, pra që nga vitet 30 që fillojnë të rikrijohen, themi, u filluan zmadhoheshin duke patur prurje nga periferit apo nga zonat rurale, prurje të cilat qytetet ishin vetë në gjendje të bluani, se ishin prurje step by step, hapasapi, pak nga pak. Qyteti e bluante në 10 vjet atë që vinte e përpunonte e bënte qytetar, papritur pas viteve 90 ra një digë dhe një masë shumë e madhe njerëzish ju mbivendos këtyre qytetarë, ajo që ndodhi perandorisë romake, një masë shumë e madhe tribush ju mbivendosën dhe perandoria nuk qenë gjendje të mbante. Kjo kam frikë se i ndodhi dhe qyteteve tona dhe mezi po e marrin veten tashmë pas dy dekadash e gjysmë të këtij procesi. Alia i mbi popullimi apo politika të këqija që nuk menaxhuan mbi popullimin e tjerë sollën rënien e qyteteve tona, nëse ti je dakord gjithmonë me këtë term? Po, unë jam me atë që tha profesor Artani, që qyteti ka rënë në fakt, por nuk ka rënë shpresa për të administruar një qytet dhe nuk ka rënë shpresa për të ringritur si pjesë e qytetërimit që i përket edhe qyteti. Unë do desha pa e generalizuar që të jap disa fakte, sepse kjo zhvillim është pjesë e asaj që ndodh në nivel botëror, global. Në shekullin 19 kemi një momentin e industrializimit, të kalimin e shoqëri si tu është nga shoqëria rurale drejt shoqërisë urbane. Dhe këtu kanë ndodhur procese, kur them këtu, kanë parasysh vende si Anglia apo Gjermania, që brenda 10 vitesh popullsitë e qyteteve shkuan nga disa qindra mijë në disa milion. Pra pati rritje po ashtu të krahasueshme siç patën qytetet tona në këtë moment, në këtë periudhë mbas ndryshimit, por piknisja ka qenë ndryshme, do ta elaboroj më vonë. Ju siguroj që problemet e informalitetit, të pasigurisë, të dhunës, të probleme ekonomike, rritje qytetit si fjetore, ka pasur në gjithë qytetet. Dhe por është dashur një përpjekje e zakonshme njerëzore dhe politika shumë agresive, le të themi, nga autoritetet për të ristabilizuar të sistem. Ky sistem ka marrë fund në vitin 2006-2007. Pra përfundimisht periudha era e industrializimit mori fund gjithashtu dhe u përputh kjo edhe me rënien e murit Berlinit, ku kishim vendosur në nivel global një lloj balance
që gjysma, le të themi kampi, ish vendet e kampit socialist, paguanin në kurizin e tyre mirëqenien që kishin vendet e zhvilluara ose në kapitalizëm. Dhe rritja ekonomike e tyre deri diku justifikohesh pa shkaktuar eksternalitete në kuptimin mjedisor dhe territorial. Me ndryshimin e saj sot ne jemi në një situatë ku të gjithë kërkojnë standardin e BE-s ose të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe të Kanadas, Amerikës Veriut, që do të thotë që po t'i referohemi Evropës, duhen tre planete si toka, që nëse gjithë popullsia e Ruzullit do të jetonte në atë standard, me burimet dhe territorin që të përballojë këtë lloj rritje, këtë lloj standardi, apo le të themi pesë planete si për të përballuar standardin amerikan. Vim kjo pak të karakteristika kombëtare, po. Është shumë e rëndësishme ky sfond. Pra, në këtë kuadër, kriza që ndodhi në vitin 2006-2007 me Lehman Brothers, edhe mund të flasë edhe civilisti shumë mirë, më mirë për këtë punë, në fakt i dha shkelmin përfundimisht kësaj periudhe, sepse me rënjen e këtyre e sistemit bankar, ra një nga institucionet më të rëndësishme të epokës industrializimit dhe të ekonomisë botërore. Pas kësaj u ra, si thua, gjithë sektori imobiliar, që spekulonte me pasuritë patundshme në treg, dhe në fund si rrëdhoi kësaj ra gjithë sektori ndërtimit, që ishte industria kryesore që mbante ekonominë botërore dhe të vendit tonë në këto 2-3 dekada, e mbante, si thua, në këmbë, sepse periudha e industrializimit kishte marrë fund ajo industria që kemi parasysh ne si metalurgjiku këtu, apo industria tepër primitive në Angli në shekullin 19. Pra, jemi në një situatë ku... Profesor, e di që ju jeni mësuar me kohën e aulave që ndoshta nuk e keni kaq të racionalizuar, ja, nuk, a? Nuk, dhe unë, mua më vjen shumë keq ndërhy. Nuk mendoj se është shumë eficiente kjo që bërës, është një shpjegim, është një shpjegim, një përmbledhje në kohë shumë të shkurtë, por që shumë të madhe. Pra, duhet të them që diferenca në rastin e Shqipërisë është që ne nuk u nisëm në këtë ndryshim nga industrializimi, po ne ndodhëm, ndryshimi që ndodhi në Shqipëri, ndodhi për shkak të ndryshimit politik dhe të procesit urbanizimit, i cili ishte një detyrim. Lëvizja e lirë u prezentua, mbasi ishte kufizuar 4-5 dekada dhe kjo solli një bum. Sot ne kemi 1/5 e popullsisë, sepse nga 3-3.5 milion, sot flasim për rreth 4 milion shqiptar, 1/4 e tyre kanë ikur në emigracion, rreth 1 milion, dhe nga këta 3 milion të tjerë, le të themi mbi 50% e popullsisë tashmë jeton në qytete, ndërkohë që para vitit 90 më pak se 30% jetonte në qytet. Pra kemi ndryshuar modelin. Ju jeni dakord, edhe ju, që mbi popullimi është plaga e madhe dhe shkaktari kryesor i rënies së qytetit. Jo, po mua është mungesa e politikës, domethënë dhe orientimit se sa natyrisht mbi popullimi është një efekt që është shkaktuar, por nuk ka pasur absolutisht një kuptim të fenomeneve që po ndodhin në vend. Edhe ata që flisnin nuk kuptoheshin në këtë mes, për të mos thënë që ka qenë një interes ekonomik dhe politik për ta menaxhuar në rrugën më të shkurtër ekonominë nëpërmjet rritjes që vinte për shkak të këtij spekulimi të pasurive patundshme, qoftë në sektorin e strehimit, qoftë në sektorin e turizmit. Dhe ajo që ka ndodhur ne e shikojmë është një rritje e pa planifikuar e qyteteve ose spekulative, dhe ndërkohë që territori është shumë i madh se sa Tirana apo plazhi i Durrësit apo qyteti i Sarandës. Shqipëria, domethënë, është shumë më tepër se sa kaq, edhe burimet, kjo është më çështë e rëndësishme, nuk ndodhen në këto territori që ne flasim, por në këto territore për shkak të rrethanave ndodhet kërkesa për treg. Dhe në këtë moment tregu ka rënë. Dhe si rrëdhoi e kësaj, pra nuk ka rënë vetëm qyteti, por ka rënë tregu, mendoj unë, për ta plotësuar atë, dhe si rrëdhoi e kësaj ka rënë edhe qyteti, që bazohesh te logjika e zhvillimit, le të themi, mbi urbanizimin. Dhe kemi hyrë në sferën e profesor Civicit, nuk e di sa dakord nëse ka rënë tregu profesor. Nuk jam kaq kategorik që të them ka rënë qyteti ose ka rënë tregu, sepse është një fazë evolutive e curisë qytetit, por do ta filloja me një shprehje duke lexuar Machiavellin në Këshillat e famshme të tij për Princin, kur i thotë nëse do të kesh një qytet të kënaqur, një qytet të sigurt, ku ti të ndjehesh i suksesshëm, një qytet që ecën mirë, këshillo sa më shumë me ministrin e financave dhe mundësisht bëje këtë çdo mëngjes dhe çdo darkë. Pra, në një farë mënyre një qytet, më shumë se sa është natyrisht polivalent, është një sistem shumë kompleks, por unë do thoja që në thelb të tij qëndron një lloj organizmi që ne e kemi përdorur edhe si shprehje përpara, që është një organizëm ekonomik. Pra, një qytet zhvillohet, duket më që ecën më mirë, që plotëson shumë më tepër kushte, kur është një qytet që ka fuqi ekonomike. Çdo qytet i krijuar për arsye ideologjike, çdo qytet që ekziston thjesht nga përjardha e tij historike, i pa lidhur ngushtë me shëndetin e tij ekonomik, është e pamundur që të jetë një qytet i mirë, një qytet që ne duam. Aq më tepër që sot konceptet e qyteteve nga thjesht qytet
fillojnë të quhen aglomerate urbane. Pra nuk janë më qytete në atë konceptin brenda mureve ose qytete të krijuara nga industrializimi. Në historinë e tyre, qyteti ka ardhur si një lloj arbitrimi që bën gjithkush midis nevojës për siguri fizike, po themi, dhe nevojës për siguri ekonomike. Kjo ka qenë një nga shkaqet kryesore që i ka grumbulluar njerëz nëpër qytete, dhe kjo vazhdon të jetë edhe sot shkaku që njerëzit vinë në qytet. Ka qytete që kanë ndekur, ëh, për shembull qytetet e minierave, qytetet pikërisht për shkak të Shqipëri, për të vazhduar atë që tha Besniku, një pjesë e madhe qyteteve tona, sidomos qytetet e vogla dhe deri diku periferike, janë qytete me natyrë ideologjike, qytete që nuk ekzistonin. Por u krijuan në sensin që të shpërndajmë klasën punëtore, të shpërndajmë industrinë, të jemi prezent politikisht. Dhe faktikisht në ato 50 vjet, ku kishte një minier, ku kishte një fabrikë, kishte një uzin, kishte sa reparte ushtarake etj etj, këto qytete kishin edhe vlerë ekonomike. Pra, ai që shkonte aty kishte një shtëpi, kishte një pagë, realizonte një konsum, disa shërbime shumë më mirë se sa në zonat rurale. Në 90-ën, në fakt një pjesë e madhe këtyre qyteteve janë qytete që ato mund të quhen qytete që kanë rënë sepse kanë ngelur pa burimin jetësor të tyre, që është aktiviteti ekonomik. Dhe sot po ta ndajmë territorin shqiptar, unë do thoya që ne kemi dy Shqipëri sot, janë një. Kemi një Shqipëri ku ka një dëndësi shumë të madhe kapitali, siç mund të jetë një trekëndsh nga Shkodra në Tiranë dhe në Vlorë, ku megjithëse mund të jetë 20-25% e territorit, ka gati 90% kapitalit të vendit. Dhe një territor tjetër 75% ku ka më pak se 10% të kapitalit. Dhe natyrisht në këto kushte duhet të diskutuar se çfarë përfaqësojnë këto si qytete. Dhe për ta mbyllur do thoya që qyteti që ne duam duhet të jetë një qytet që të ofrojë pikërisht një stabilitet ekonomik, jo një qytet që të mbledhë varfrin, jo një qytet që të mbledhë një lloj sigurie minimale që nuk e gjen në zonat e tjera, por një qytet që të ofrojë një nivel të caktuar zhvillimit ekonomik. Dhe kemi raste të shumta në botë ku kanë qenë qytete me natyrë, do thoya, historike, kulturore, politike për shumë raste, sapo ka ceduar ekonomia e këtyre qyteteve, sapo janë mbyllur disa aktivitete. Detroiti është rasti i fundit që u bë problem botror që u diskutua, qytetet fillojnë të degradojnë. Dhe unë mendoj që edhe në rastin e Tiranës, edhe në rastin e Durrësit, edhe në rastin e Vlorës apo Shkodrës, ne kemi një dizekuilibër sot midis funksionimit normal të një qyteti për sa i përket vendeve të punës, kapitalit, aktiviteteve ekonomike që duhet të ketë, dhe atë që ka realisht. Dhe kjo përkthehet pastaj në qytete të varfra, në qytete me lagje të çrregullta, në qytete ku thjesht vjet, sepse je pak më mirë se sa një zonë rurale ku të ikën, por që nuk gjen atë që duhet të ofrojë një qytet. Si financier i Mirëfillt, ndoshta Civici ka drejt kur thotë që përderisa gjenerojmë ekonomi, nuk kemi rënë. Përderisa kemi treg, nuk kemi rënë. Po një profesor i filozofisë, si sociolog si Fuga thotë, kemi një qytet që nuk komunikon, kemi një qytet që nuk ka natyrë, kemi një qytet. Po. Apo jo. Po. Pra nuk mjafton vetëm tregu. Un nisem nga disa piketa kritikisht shkencore dhe profesionale, të cilat nuk marr përsipër që ti kem shpikur unë, absolutisht jo. Por, ne duhet punojmë me modele, me modelizime. Dhe, ajo që unë analizoj, është e thjeshtë dhe është konkrete, nuk ka të bëj me dëshirët. Ska mas një dëshirë unë si studius të kem një qytet të prosperuar apo jo. Në fillim du të studioj si është dhe të shpjegoj se pse është ashtu. Këndvështrimi im është i tillë që nuk është kriza ekonomike që dëmtoi qytetin, është qyteti që solli krizën financiare. Për çfarë syve? Po të shikojmë atë që tha kolegu edhe miku im profesor Aliaj. Ku filloi kjo? Kjo filloi tek sektori imobiliar. Pse filloi tek sektori imobiliar? Filloi tek sektori imobiliar të ndihet kriza për arsye sepse popullsia kërkonte, kishte kërkesa për strehim. Dhe për këtë merrte kredi dhe këtu filloi që në thelb është një mungesë aftësie për të financuar kërkesa për strehim, të cilat pastaj infektojnë tërë sistemin. Ndërkohë, për mua situata është e tillë që qytetet si Tirana ose si Durrësi, po si Tirana kryesisht, çfarë bëjnë? Zgjerojnë hapësirën e tyre. Atë që thotë profesor Civici për aglomeracione, në këndvështrimin, jo vetëm tim, aty qëndron kriza. Sepse në sociologjinë urbane këto quhen homeostaza.
homeostaza janë metastazat kanceroze që prodhon qendra urbane e cila për të dalë nga kriza fillon zgjerohet dhe ha tokën bujësore. Ha qendrat historike, ha kulturën, ha tërë atë ekonomi bujësore që mund të hyjë në një lloj bashkëveprimi me ekonominë urbane dhe fillojnë bashkojnë qytetet që do të thotë gjithçka betonizohet dhe atë që thotë profesor Aliev, jam shumë dakord, thahen burimet, shkoni nga Tirana deri në Shkodër dhe shikoni tokën bujësore. Ajo tokë bujësore hipni një avion dhe shikojeni, krahasojeni me vendet e tjera dhe do shikoni që është në një model i shkatruar. Nuk mund të bësh më një bujësi, një ekonomi bujësore të zhvilluar rentabël me atë parcelizim dhe me atë shpartallim që ne i kemi bërë atë konfiguracionin. Po shpartallimi kush e ka bërë? Kanë bërë interesat, pafësia e politikës, ju keni një ide se kush ta ka bërë këtë gjë? Atëre le të hym se mund mos ketë një shkak, por kur vim tek për mua, ne si popull shqiptar, ne dim të mbajmë tradita, por disa element nga kanë ikur nga dora. Për shembull, ne na ikur nga dora industria, s'dim të mbajmë. Sepse, ajtë gjykojmë metafizikisht, po s'dua të bëjmë. Ne na ikur 97-ën financat, na ikur nga duart. Ne na kanë ikur disa herë nga duart parku i Blektoris. Ndërkohë, ne na ikur nga duart treni, ne na iku nga duart qyteti. Pse? Për privatizuar gjitha. Për pse? Po, pse? Për arsyen se ne arritëm 7-8% rritje me industrinë e ndërtimit. Çdo të thotë rritja e industrisë së ndërtimit ishte pikërisht ajo rritje që do të sillte 15 vjet më vonë këtë krizë të sotëm. Rritje e ndërtimit. Shqiptari në një moment të caktuar kishte para të ardhura nga emigrimi për arsye të tjera, shiti një shtëpi këtu, investoi në shtëpi, në banese të rëmerat, kjo u rrit, erdhën popullsit, pushteti lokal nuk e mendoi dot thoshte që ku po shkojmë me këtë përqendrim demografik, renta e tokës dhe çmimi i tokës në zonën urbane u bë shumë i madh, saqë çdo investim industrial që bëhet atje është i pamundur tani dhe për shumë aspekte të tjera, unë sot nuk besoj asnjë kandidat për një bashki që thotë se unë do të rris punësimin. Si do të rrisi punësimin? Me çfarë? Me çfarë? Ku? Kishim një kandidat të propozuar që i hanin duart për qytetin dhe mendonte që mund ta ringrinte qytetin lame? Shikoj. Se nëse të pomeni në duar, që të pikturuar, si shka profesorë, pas të gjithë në sfide pa mundur. E para njerë, kur i vëm fajnë politikës, harojmë një gjë që politika del nga neve. Pra nuk është dhe, për më tepër, politika që doli nga neve, pas vite e 90, edhe më shumë se aq nuk mund të kërkojë. E gjitha, s'është pa për ndarje majtë e dhjatë. Kujtojnë një gjithë kryetarët e bashkisë, kryetojnë kryeministrat e pas vite e 90, nga ne dolën nga ky ambient dolën, nuk mund të prisë nga ne, jo nuk mund të prisë vizione nga tani se kemi kryeministër një nga ata, të mos e themi, ne presim vizione nga mund të prisë vizione, po flasim një minutë tani të lidhemi me gjën. Nuk mund të prisë flas vizione nga kryetari i bashkisë së 92-shit apo i 94-s apo 97-s me këtë logjikë them. Pra kur hyri në këtë hulli të deformuar gjithë sistemi. Qose pa dashu të rikthehem prapë historisë krahasime me Anglinë apo vende të tjera, atje kishin bërë me një klasë e cila mbeti në fuqi në tranzicion dhe ishte ajo që komandonte proceset. Ndërsa këtu ra komplet sistemi, është ajo fiksa që ndodhi me Perëndorin Romake, ra gjithë sistemi dhe ishte po ajo po nga masa duhet dilnin ata që duhet bënin po dhe vizionin. Pra nuk mund kontrollonin asnjë, nuk kontrollojmë asnjë proces, po ishte thjesht dalga që orientonte edhe politikën. Sepse si? Do ta diskutojmë. Rasi ajo shtresa elita që vjen nga bujësia dhe erdhi elita që vjen nga kapitalizmi. Se këtu hyn pa filozofi. Shikoj. Kjo nuk është filozofi. Jo, besnik me sistemin. Dhe kjo m'pëlqen. Është me sistemin ekonomik dhe politik. Besnik, rënja e aristokracisë fillon në shekullin 16 dhe përfundon në shekullin e 19. Pra është 4 shekuj që kalimi nga aristokracia i pushtetit, nga aristokracia tek burgjezia është zgjat 300 vjet. Kështu që kjo bënte që të ishte normal kalimi. Dhe kjo është për të mirën e shoqërisë, pra kalimi normal. Unë përgjithsisht nuk jam partizani revolucionëve, unë jam partizani evolucionëve. Revolucionet në fund të procesit të çojnë po aty ku çon dhe evolucioni, por duke djegur dhe shkatruar dhe traumatizuar
traumatizuar shoqërinë. Vetëm një moment, një fjalë nga profesori. Dakord, nuk mund t'i kërkosh klasës politike 92-shin parashikon tek të, po. Jo. Problemi është tjetër. Mbasi ka ndodhur. A duhet ta shikojmë me sy kritik dhe të themi që politikat urbane kanë qenë të gabuara dhe ne duhet t'i korrigjojmë, sepse çfarë po ndodh edhe e mbylla. Në vend të themi këtë, sot dëgjojmë kandidat për kryetar bashkie këtu, pavarësisht ngjyrave, që thonë do rregulloj kazanët, do pastroj rrugët. Kjo politik nuk e nxjerr nga kriza. Dhe kjo është momenti më i rëndësishëm për të diskutuar në emision, sepse marrim shkas nga gara e fortë e zgjedhjeve. Jo, ishte tani të vazhdoj, po. Iku ajo periudhë, tani jemi në këtë periudhë. Deja fakti që juve, profesor, keni kurajë që thoni politika urbane, në një kohë që unë pretendoj që nuk ka pasur politika urbane. Se qoftë edhe gabuar, sigurisht, po kaj politikë. Pra unë duhet arri në këtë synim. Pastaj mund dalin në fund edhe i gabuar. Përgjithsisht unë pretendoj që nuk ka pasur politika urbane në Shqipëri. Ka pasur thjesht interesa urbane, shumë të forta, të cilat duke qenë pjesë edhe vendimarjes apo edhe ligjbërjes në shumë momente në këtë vend, them me që fatkeqësisht ka shkuar madje procesi nga anashkalimi i ligjeve për shkak të interesave, ka shkuar në deformimin maksimal që është bërja e ligjeve në funksion të interesave. Dhe kjo praktikisht ka deformuar të gjithë sistemin, kështu që nuk mund flitet për politika urbane, sepse do t'i respektoja, sigurisht ishin të gabuar. Pra, kishte një vizion dhe në fund pa që vjen keq nuk arrita atje ku nisa. Po praktikisht është hesur thjesht sipas interesave të momentale të një qeverie, të një kryetari bashkie, të një kryetari komune, të një kryetari sipas këtë e shikoj akoma thot fuga. Frenimi, ja, edhe me këtë ta mbyll, frenimi i këtij procesi degradues, degenerative që etj. Është do dhe ky kohën e vet. Un jam i parimit që me sa e njoh historinë që tranzicioni nga një sistem në tjetrin zgjat zakonisht sa ka zgjatur vetë sistemi. Pra nëse një sistem ka zgjatur 50 vjet, 60 vjet, edhe tranzicioni do 50-60 vjet. Jo, shumë pesimist kjo që thua. Tani pesimizmi me të vërtetën nuk kanë lidhje fare. Kështu që duan të shkojnë në tyre. Fakti që kemi hyrë në një proces reagimi qytetar, reagimi publik etj., pavarësisht sa efekt kanë në territor, po të paktën kemi hyrë në një proces reagimi qytetar, është deja diçka. Fakti që ka momente caktuara kur ka dhe një reagim politik ndaj këtyre lëvizjeve qytetare, prapë edhe kjo është diçka. Në qoftë se para thashë e mbylla, por nuk e ja që se pas kam mbyllur. Në qoftë se përpara 3-4 vjetësh, unë që merresha me këto çkreta monumente të Tiranës, më duhet të ngjiresha për të tërhequr vëmendjen 2-3 vetave për prishjen e një vile. Para disa ditësh u prish një vilë në blok, e fundit që u prish në blok. Janë shkruar deri tani të paktën 6-7 shkrime dhe një pafundësi reagimesh, shkrime duke filluar që nga opinionistë nga më të rëndësishmit e vendit, dhe një pafundësi reagimesh në rrjetet sociale. Pra ka një reagim social qytetar, në një kohë që para 5-6 vjetësh flisje për vila dhe punë madhe, punë e tij ishte prona vet ishte do bëj pallat shumë mirë. Në një kohë që tani ka një reagim nervoz të njerëzve ndaj këtyre veprimeve. Po vazhdoj për mbaj pak e linjen ekonomike dhe financiare. Po të shikosht, pak dhe 100 vitet e fundit, nga studime që bëhen për qytetet, po themi normale, jo ato që janë qytete super, se tjerë zakonçme, asë një qytet nuk ka mundur të ri konstant. Ka qytete që zvëglohen, ngushtohen, ka qytete që zmadhohen. Pra, nuk ka një mas që të thuash u arrit kjo mas në një qytet, dhe kjo mas për 200 vjet do vinë e do të mbajmë tani me politika urbane. Në i farë mënyre, qyteti shpre pulsin e një kombi për sa i përket qoftë ekonomisë, qoftë garancisë sociale, qoftë kulturës, shumë elemente të tjerë. Çfarë ndodhi në Shqipëri dhe çfarë ndodhi konkretisht me Tiranën, po ta diagnostifikojmë se çfarë ka ndodhur. Tirana në 90-ën ka pas 180.000-200.000 banorë. Ka pas aq banorë sepse aq mundësi kishte si strehim, por dhe lëvizja e lirë ishte e ndaluar. Sot është një qytet që ka shkuar 800.000, 900.000, nëse zgabohem se shifrat varet se ku e vë fundin e Tiranës. Un kam lindur në qytet dhe kam shumë nostalgji për atë Tiranë për cilën i po flisni. Po, çështja është që një pjesë e madhe popullsisë pse erdhi në Tiranë? Erdhi në Tiranë sepse edhe kushtet më minimale që ajo kërkonte në zonat rurale i kishte të pamundur t'i garantonte. Atëherë patëm një dyndje që erdhi pikërisht për të krijuar një garanci më shumë
në jetën urbane. Dhe unë nuk e di, domethënë si mund ne të mendojmë për politika urbane pas zgjidhur në radhë parë problemin ekonomik dhe problemin financiar të funksionimit të qytetit. Dakord, politika urbane të bësh një bulevard të bukur, të rregullosh disa lagje me asfalt, të garantosh energjinë elektrike, ujin, të rregullosh ta parqet celulishte, absolutisht janë gjëra që kanë nevojë çdo njeri. Por në thelb si mekanizëm që funksionon qyteti, që të ketë punësim, që të ketë një nivel jetese, të ketë atë tregun dhe atë konsumin, duhet bëjmë një analizë, çfarë përfaqëson Tirana, çfarë përfaqëson Durrësi, çfarë përfaqëson Vlora, Shkodra apo Korça, nga pikpamja e fuqisë ekonomike që kanë këto qytete. Pse duhet ndodhi për shembull që megjithëse importet kryesore që ne marrim nga Greqia kalojnë nga Korça, tregtarët korçar vinë në Tiranë për të marrë po ato produkte që kanë kaluar nga Korça, se s'ka qoftë një mundësi që ato të magazinohen atje. Pra, dua të them si shembull që ne kur fillojmë mendojmë tani për zhvillimin e qytetit, shumë probleme ekzistojnë jashtë qytetit. Janë problemet ekonomisë kombëtare, të financave kombëtare. Jam shumë dakord me atë që tha profesori për sa i përket krizës imobiliare në Amerikë, por nuk erdhi thjesht se njerëzit donin shtëpi. Erdhi sepse politika e ktheu në një flutë financiare shit blerjen e shtëpive. Pse? Sepse donte përfitonte nga pikpamja financiare. Po sepse ata kishin nevojë për burime financiare, po, që si kishin. Nga një nevojë në një moment u shndrua në një aktivitet financiar derivativ që prodhoi flutkën financiare. Pra nuk ishte faji i qytetit. Qyteti si nocion është shumë nocion abstrakt. Çështja është ky organizëm, ky mekanizëm që ne i themi qytet, që tash është vështirë ti vësh kufit se ku janë. Dhe kur përmend fjalën aglomerat kam parasysh që evolucioni historik i qytetit do ndodhi. Ne nuk pse X qytet e bëri kaq madhësinë e mureve mbrojtëse në mesjetë. E bëri kaq sepse aq ishte popullësia ose aq ishin mundësitë që disa njerëz të garantoheshin po, nga muret. Po pastaj erdhi artileria, edhe ato muret sado që u bën artileria e ithe nga lart, edhe i shkatërroi ato muret. Kjo lloj dhe i çoi në muze. Pra çdo qytet ka rënë në një moment të caktuar. Po pra kjo lloj artilerie ka ndodhur edhe me revolucionet industriale, po ndodhi sot shekullin 21. Çështja është a i kemi identifikuar në elementet fundamental që ngrihet një qytet dhe mbi atë bazë ta modifikojmë dhe ta rregullojmë atë, se sa thjesht ta shikojmë edhe këtë që thot tani, shumë dakord jam. Duhet një vil të ruhet, duhet një pazar i vjetër, po këto janë prapë element pjesor të një qyteti që vlen shumë, por nuk përbëjmë pulsin e vërtet të ekzistencës dhe qëndrueshmërisë atij qyteti. Pra pa tregun dhe ekonomin nuk ka kuptim dhe qyteti. Shkurt, sepse kam një hapësirë publicitare nëse mundesh, Aliaj, të më falësh. Desha, atë do të mbledhësh mbas asaj, po vetëm do t'i jap dy argumente si vici që tregu unë mendoj ka rënë. Ka dy argumenta që mund ta elaborohet, por nuk është se jam vetëm kategorik. Ne nuk jam kundra, më fal, ne ekonomistët përdorim shpesh termin mund të ketë rënë tregu është forcu pazari. Ja ta elaboroj. Pra, por ju lutem në gjuhën tuaj për profesorin sa u thjesht për gjithë këtë shikues. Shumë konciz, por nuk jam aq i sofistikuar në kuptimin e shprehjes, do ta bëj shumë të thjesht. Ne kemi aktualisht 50,000 në Tiranë apartamente pa shitur. Stok. Ndërkohë që kemi të pastre. Çfarë tregon kjo? Pra kemi të smur, po ndërkohë kemi edhe një eksternalitet të hijë që një problem shumë të madh. Ka ardhur kriza strehimit. Pra, kemi një krizë të fortë. E para, e dyta, në vitet 90, kur ndryshoi sistemi, Shqipëria, domthonë Tirana, rajoni i Tiranës rritesh me le të themi 7-9% vit, që ta përkthejnë shifra 30-50,000 banor, që do të thotë 3-5 qytete le të themi sa Tepelena. Vini në vit në Tiranë. Pra kjo do kërkonte një përballim, ishte një kërkesë shumë e madhe që duhej përballuar dhe gjithan Tiranë. Dhe u krijua ky lloj sforcimi, tregu artificial, i cili më vonë u shfry. Sepse nuk pati asnjë politikë që thoshte po, hajde ti në rajonin e kryeqytetit, po do vish këtu. Do vish në Vor, dhe pastaj do punosh këtu, do kesh të transport publik, kjo nuk u bë. Dhe sot ne çfarë kemi? Ne kemi një model që një vend, shqyqyr që jemi një vend i vogël, se po të ishim India, Pakistani, 5% apo 7% vit sa rriten ato, domethënë nga ana urbane, do ishte katastrofë këtu. Edhe 7% ka qenë për ne një rritje dramatike. Po kjo ka fuqizuar në mënyrë artificiale ekonominë. Çfarë është mbajtur ekonomia jonë këto 2 dekade e gjysmë? Privatizimet, pra shit vetveten, privatizimet që jo të gjithë kanë qenë suksesshme dhe tregu artificial imobiliar, ndërtimet kryesisht për strehim. Rënja e kësaj të dytës dhe dështimi i kësaj të parës në mënyrë të pjesme, por duke ngrënë vetveten, prodhoi një situatë e cila ka bërë si thua të dërmoj filozofin
politike dhe ekonomike aktuale. Kjo nuk do të thotë që unë jam më kundër sistemit të ekonomisë tregut, por mendoj që ka ardhur një kohë shumë e fortë kur roli i autoriteteve nuk duhet të jetë superkontrollues, që të mbysi iniciativën e lirë, por nuk mund të jetë më indiferent në këtë dhe duhet ndryshoj komplet koncepti qeverisës në këtë moment. Okay. Dhe flasim pastaj po duam edhe për llojin e qytetit. Pastaj tjetër vetëm kam nevojë për një hapësirë publicitare. Pra ndërkohë që qytetet janë në rrezik, kanë rënë apo kanë ndekur këtu do ta zgjidhni ju, ju i dëgjuat opinionet e profesorëve dhe ekspertëve që kam në studio. Ndërkohë që jemi në një krizë shumë të madhe dhe të fortë brenda qytetit ton, si do ta zgjidhni dhe kush do ta zgjidhë këtë çështje? A janë të aftë kandidatët të cilët shumë shpejt do të garojnë në zgjedhjen 21 qershori të zgjidhin këto problematika kaq të mëdha nga cilat po vuan qyteti ynë. Dhe do të marrim një model, do të marrim kryeqytetin, Tiranën, do të analizojmë mbas hapësirës publicitare. Rikthehemi në transmetim, po flasim sot për qytetin dhe qytetin si e duam. Cili është profili i qytetit që kemi në mendje të gjithë dhe po flasim me një panel shumë të nderuar profesorësh në studio, po flasim në një emision i cili duhet të dëgjohet dhe duhet të dëgjohet mirë. Është nga ato emisione që duhet dëgjohet me shumë vëmendje sepse na duhet të gjithëve. Atëherë, qëndrojmë tani tek analiza për një qytet veçantë, një qytet që është qyteti ynë kryesor, kryeqyteti, qyteti i cili mban tregun më të madh, popullimin më të madh etj etj siç është Tirana. Gjithë profesorët në këtë studio thanë që kemi probleme qytetet tona, qyteti pothuajse ka rënë në konceptin e tij, në funksionet e tij, që në dimensionin kulturor tha fuga, në dimensionin apo jo profesor ekonomik, të komunikimit etj etj dhe kemi edhe një garë elektorale e cila duket si të paktën parimisht duhet na rikthej shpresën për një ringritje të qyteteve tona apo jo profesor, sepse për ndryshe një garë atëherë pse do duhet? Për mua është një garë për të fituar vota, por nuk është një si thuash një vizion në afatgjat për të transformuar, sepse unë mendoj që nuk është politika elektorale politika më e mirë për të menaxhuar në mënyrë afatgjat një strukturë, një fushë, qoftë edhe një qytet, sepse mendon afatshkurtër dhe mundet që këto programe të paraqiten të jenë më serioze dhe më të përpunuara me kalimin e kohës, por deri tani un jam krejtësisht i zhgënjur dhe shikoj vetëm element që e marrin qytetarin si një naiv. Por gjithsesi, ta lë këtë anë ndjesore që un kam si një qytetar, s'është ky problemi. Un kam filluar studioj listat e këshilltarëve. Dhe kjo mua më shqetëson tash. Çfarë shikoj un në listat e këshilltarëve? E para, shikoj që pjesa dërmuese në mos të gjithë, në Tazëm, në Tiranë ose në Durrës ose në Shkodër, janë qytetarë. Që do të thot, përfaqësuesit që do të mbajnë atë legitimitetin lokal, me gjithë se bashkia do të mbuloj zona shumë të gjëra rurale, nuk po hyj kësaj mira kejse, së shpuna ime, shikoj që përfaqësimi i popullsisë rurale në grupet e këshilltarëve apo kandidatëve për këshilltarë është minimal. Dhe kjo mua më shqetëson. E para, e dyta, është prezantimi i individëve me një identitet politik shumë theksuar, dy. E treta dhe e fundit është se ka prezantim shumë të disa shtresave administrativo-partiako-burokratike. Dhe qytetari i cili është një lider opinioni, është një figurë shumë e nderuar e qyteteve, mungon. Çfarë më jep kjo mua? Kjo më jep një problem të madh që do të thotë se midis qytetarit të zonës rurale dhe urbane dhe vendimarrjes bashkiake, distanca është bërë shumë e madhe. Kjo mua më shqetëson, sepse unë i qëndroj dhe e mbylla, base gabim mirë, ky është vizioni im, këtë mendoj unë, është që gjërat e ristrukturimit tregut, të rigjallërimit të demokracisë dhe të ridimensionimit të hapësirave territoriale shkojnë bashkë, nuk bëjnë veç këto. Unë, aq sa kam parë, kam lexuar, kam konstatuar e kam analizuar, është që një nga shpëtimet e qyteteve të mëdha është që ato të çizolohen, do me thënë të rilidhen me zona rurale atje ku profesor Alia e thotë se janë burimet, që të rilidhen me zonat ku janë burimet, duhet që ato zonat të kenë peshë demokratike në vendimarje. Unë shikoj që pesha e këtyre popullsive
në vendimarjet bashkiake do të bjeri, mua nuk më duket në sensin e dur ky trend. Qëndrojmë një ambient konkret si që është Tirana? Më afër. Qëndrojmë afër lave? Më nisëm nga një gjithë që u prek pak për pare, që qytetet nuk kanë më as kufi. Dhe në fakt, edhe juridikisht, në momenti që u zbërthyën fare për shkak të shpërthimit qytetet pas një loj kontroli, edhe e famshme nga Vija e Verdhë, hoqë edhe nga ligjë dhe Vija e Verdhë që kishin qytetet që pak të caktonë dhe qoftë dhe në letër që këte ndërtojt, te nuk ndërtojt, pra këte është zona ku do jetojt, te është zona ku ka tjera veprimtari, edhe ajo hoqë edhe nga ligjë dhe tani nuk ka më fare, pra është hapur qytetet, është ta e profesori që s'dihet ku fillon dhe ku mbaron. Nërsa për këtë që do ishtoja vetëm një element, kësaj që u tha, që kemi parasysh, e para njerë, ajo që do ndodhi është akoma një eksperiment. Pra, 61 bashkitë e reja janë akoma një eksperiment. Ne nuk e dim si do reagojë opinioni, si do reagojnë qytetarë, si do funksionoj, si do funksionoj, do ketë pa fundësi problemesh në, që është normale, se po ndryshon komplet skema e vëndit. E dyta, ne duke bërë 61 bashki, nuk po krijojmë 61 qytete. Pra jo, tani Tirana që mbaron në një farë mënyrë deri sa uk, tani do jetë Tirana qytet që do mbaroj në krab. Tirana qytet, në vetë vete, është zonë teritoriale, por nuk është qytet e gjitha, pra duke u kthyer në bashki të madhe. Tani bëjmë marsh indjetër duke u kthyer qytetit atit të vjetrit që dimë neve, asaj që edhe ti the që kam nostalgji. Në fakt, jemi në një situatë ku shumica e migrantëve, po i quaj tani, që kur kthehen në Shqipëri, thonë nuk e njofa me qytetin tim. Është, ka të bëjë pikërisht me faktin që ndryshimi i fortë i qyteteve ka bërë çuar në shkëputje të identitetit me qytetin. Ty nuk të dhëm më. Flasim për problemet konkrete të Tiranës. Një minutë. Ti ke qenë një sekond. Një njerëz. Për kjo pjesë, jo, unë s'kam ikasje nga ky qytet. Po pra. Me thënë drejtë, dhe ke shpreur vullnetin për të ruar konkretisht. Mos, ne nuk e duam më qytetin, sepse nuk nga lidh, ka shumë pak pika referimi. Ka shumë pak gjera që nga kujtojnë jetën në atë qytet. Kam një shembull të jashtë zakonshëm dhe kam të pare disa, vetëm pare disa muajve, me disa të rinjë që, ta nështë si janë më të rinjë, janë 20-50 vjeqarë, që thonin që në vitet 90, edhe ne, ata banonin tek Shalvarit, dhe thonin edhe ne mund këshim ndërtu ke parkurinia. Ishim quna lajqe këtu, thonin, jetonim gjithë kohën ke bordura, dhe mund ndërtonim. Nuk ndërtonim do se ishim rritur ke parkurinia, dhe na vite gjuna, keq për të. Erdhe ndërtuan të tjerë cilët nuk ishin asiloj lidhje me qytetin. Erdhe ndërtuan e zunë dhe ne thot, mbetëm gjithë jetën aty, ke pragu i asaj, pa ndërtuar, pa dhënë asnjëherë dorë, mbi të se na vinte keq. Kjo është shumë e rëndësishme në atë që ka të bëjë me pikat e referimit të qytetit, që ne na lidhin me qytetin. Qytet pa histori, natyrisht nuk e do askush. E shef vetëm si gjë, çka ka këtu, vi këtu, çka ka për të marrë dhe t'iki. Një pjesë e madhe e borgjezisë sonë të re, është fjalë e madhe ta thësh, quash borgjezi këtë tonën, po i quajmë borgjezi për eufemizëm. Në ndryshim nga borgjezia shqiptare e viteve 30, e cila filloi të krijohej në atë periudhë, që i çonte fëmijët jashtë për të studiuar, gjë shumë e mirë, po i kthente prapë mbrapsh për të ndërtuar këtu jetën, pjesa më e madhe e borgjezisë sonë të re sot e shef qytetin thjesht si gjë për të marrë, për të ndërtuar një jetë jashtë. Shumica e tyre kanë fëmijët jashtë me studime dhe shumica e tyre po ndërtojnë dhe jetën e ardhme jashtë. Kjo bën që vazhdimisht të thithet lëng nga qyteti dhe të mos i jepet asnjë gjë, sepse gjitha transferohet transferohet jashtë. Shumë pak prej tyre po e rindërtojnë jetën e tyre brenda qytetit. Nuk ka asnjë po rikthimin e tyre, a? Po, kjo është shumë ka një ndryshim, unë kam vënë re këtë ndryshim shumë të fortë me borgjezinë shqiptare të viteve 30, e cila sot nuk është më. Borgjezia shqiptare viteve 30 e ndërtoi madje edhe lagjet e reja të qytetit që ndërtuan ata, i ndërtuan po brenda qytetit duke menduar që djem do ju ktheheshin, do talleshin dhe me baballarët që i gjenin me qeleshe akoma ndonjëherë, po pasunar, po me qeleshe, por ama rindërtonin këtu jetën. Të sotmit po ikin nga qyteti. Të Tirana me qyteti që duam, a? Tirana që duam, a mund ta quajmë kështu këtë pjesë? Cila është Tirana që duam? Çfarë i mungon? Çfarë duhet i japim? Çfarë duhet kurojmë së pari? Tiranës i mungojnë shumë gjëra, natyrisht edhe do ishte gjatë lista çfarë mungon dhe çfarë duhet bëjmë. Po unë do ta vazhdoja pak në esenc një kuptimi më bashkëkor ose më modern. Por përmend këtu që burimet e qytetit janë në zonat rurale. Një pjesë e burimeve janë në zonat rurale, po burimet e qytetit janë kryesisht brenda qytetit. Po të shikosh eksperiencën e qyteteve, edhe si Bratislava, edhe si Hong Kongu, edhe si Singapori, po edhe qytete akoma dhe më të vogla
peskarën që kemi për balë, apo qytete franceze mesdhetare, apo dhe marokene, ka një koncept të ri. Qyteti kryon vetë disa loj aktivitetesh që e bëjnë qytet më dinamik dhe më të pasur. Mund kryosh një qëndër të shërbime financiare për rajonin. Dhe natyrisht me pronat që disponon bashkia, qofë si toka, qofë si ndërtesa, mu zbime ato privatizimet shpesher banale që ne bëjmë thjesht të nxjerrim një ankant, e marrin 2-3 veta si e marrin, dhe nuk e vrasim mendin shumë se çfarë pasoje ekonomike dhe sociale sjell ai privatizim. Eksperienca, un kam jetuar disa vite në Montpellier, dhe aty të bënte përshtypje një gjë. Qyteti ka pasur një periudhë që u zhvillua në mënyrë shumë të vërtetshme, dhe ata i atribuojnë një kryetari bashkie, i cili duke parë një qytet pak të fjetur, pak aristokrat, populluar kryesisht nga disa profesione që nuk ishin shumë dinamike, pothuajse gjithë pronat e qytetit ja dha gati 50-60 institucioneve kërkimore shkencore, universitete, të këtyre llojeve. Dhe qyteti brenda 10-15 vjetësh psoi një dinamik zhvillimi të paparashikuar nga të gjithë. Ndërkohë, po të shikojmë Bratislavën, ka krijuar vitet e fundit një qendër kompetencash teknologjike ku janë përqendruar shërbime financiare, shërbime inovative, shërbime teknologjike dhe gjithë kompanitë dhe firma më të mëdha ndërkombëtare janë vendosur aty. Por edhe më thjesht, këtu përmend që ne kemi një diferencë të madhe midis një sasie shumë të madhe apartamentesh dhe pallatesh dhe njerëzish janë pas tre. Po natyrisht, po mekanizmi është ekonomik. Çmimet që ato ofrojnë, e para një janë shumë larg kostos sepse kërkojnë ata që kanë ndërtuar fitime shumë të mëdha përveç ndërtimit jashtë planit dhe të tjera. Dhe unë do thoya që një nga politikat më të mira urbanizuese, siç e bën sot edhe Beogradi, po siç e bën edhe Sarajevo, që mos shkojmë shumë larg, janë mekanizma ekonomik, pra vendosja e një sistemi edhe taksash, edhe pagesash, dhe një mënyrë që ta orientosh zhvillimin e qytetit brenda kësaj ligjësive. U përmend që mund të bëhet një planifikim dhe të shkonin në vorë. Jo, nuk shkonin dot në vorë, sepse nuk mund të thuash ti mua shkon në vorë se unë kam planifikuar. Unë shkoj atje ku mendoj që gjej më shpejt një shtëpi, ku gjej më shpejt një punë dhe ku përshtatem. Pra, unë them që nga këto kandidatët që po bëjnë sot planet, jam shumë dakord me profesorin. Dhe vërtet ndjejmë një lloj dëshpërimi qytetar që folëm 4 muaj për emra kandidatësh, tani që po vjen një muaj e gjysmë para zgjedhjeve, kandidatët dalin nëpër qytet dhe thonë po kuptojmë problemet që ndërtojmë programin. Duhet ishte e kundërt, a? Që të ishte e vërtet. Por unë them që ne duhet ta atakojmë zhvillimin e qytetit. Duhet të kishim ca parti ndryshe ca. Unë them që ne duhet ta atakojmë gara për ta partive. Unë them që ne duhet ta atakojmë duke kontaktuar. Duhet ta atakojmë qytetin siç kurohet një smur. Pra, njëherë të bëjmë diagnozën se kush janë në thelb edhe në pikpamje filozofike problemet e zhvillimit të qytetit, pikpamje ekonomike, kulturore dhe pastaj të shikojmë dhe mbi të gjitha këto ta mbyll, të bëjmë gjithmonë një bilanc midis asaj që premtojmë dhe duam të bëjmë dhe buxheteve që kemi në dispozicion. Me aq buxhet sa ka një bashki dhe aq mundësi sa mund t'i ofrojë qeveria me ato grante ose me gjërat e tjera, shumë nga këto gjëra mund ngelen dëshira të mira, është e pamundur që të realizohen. Çështja është si të balancojmë objektivin me mundësitë financiare dhe njerëzore për të realizuar. Të paktën kemi një objektiv, se deri tani kemi thënë që nuk kemi objektiva. Do ta japa lihaj më një herë. Kishte diçka profesor, më ndonë një mënyrë? Vetëm që shembulli historik është shumë i mirë, por s'duhet të mendojmë që historia përsëritet. Ka momente kur një gjë që ka ndodhur disi në një farë mënyre mund mos ndodhi më. Dhe unë e kuptoj se në literaturën e sotme për zonat urbane dhe për qytetet ka modele qytetesh. Tazën, Kudion, Hong Kong e tjera, këto janë qytete që quhen planetare. Tirana nuk mund të prodhoj modelin e një qyteti planetar ku për arsye nga më të mëshme. Fantazia jo, e gjetjes një... Jo, po, dakor, dakor, po, jo si, për të kopjuar Hong Kongun. Po, si kur se ka qytete që kanë gjetur një identitet, ka qytete që janë aeroport, ka qytete që kanë një qëndër kulturore, si që është Kudion, Firencia, atyre tjera, apo Venecia, atyre, që jetojnë me atë. Problemi është, si që thoni ju, qëfar ka Tirana? Unë, personalisht them që në këtë gjendje nuk ka asgjë. Jam shumë dakord që mundet të bëhet një qendër e institucioneve bankare. Mundet. Nuk shikoj për çfarë arsye do bëhet, për çfarë arsye do të zhvendosen këtu institucione bankare dhe çfarë mund t'i japi. Ajo që un kam një mendim të ndryshëm nga kolegu edhe miku profesor Civici, është kjo që un nuk i besoj asaj që i beson ai.
sepse ai mendon që me politika të mekanizmave financiar mund të shërohet Tirana. Unë them jo. Duhen reforma strukturore në konfigurimin e tërë këtij mekanizmi dhe jo thjesht financiar. Nuk është këtu ideja për të mos i bërë ato. Sigurisht do bëhen edhe taksat, edhe tatimet e tjera, po mua më duket se është futur në një rreth vicios që nuk e nxjerr. Ç'u do të thot? Për shembull, në qoftë se Tirana nuk ka mundësi që ta nxjerrë qytetarin jashtë hapësirës së urbanizuar për të punuar, që do të thotë brenda një ore siç e bën qytetet e tjera, të dalë dhe të punojë atje ku janë burimet, të shkojë drejt peshkimit, të shkojë drejt detpyllit, të shkojë drejt si të thuash turizmit natyror, apo të shkojë drejt gurorëve, apo të shkojë drejt bujqësisë të Ermenat, nuk bën dot. Me rrugët që ka Tirana nuk e realizon dot këtë. Dhe thuhet që një hapësirë e zgjeruar e betonuar rëndësi ka sistemi kohapësirë shpejtësi për dal nga qendra jashtë. Dhe këtu urbanistët funksionojnë me ato që quajnë kanale të lëvizjes së shpejtë, që mund të jetë treni, që mund të jenë rrugët shumë të zgjeruara etj. Pse dhe këtu kam një mendim tjetër unë Civici. Për mua qytetet e vogla, ato që kanë qenë të kohës monizmit, keni shumë të drejtë, që ranë për ato arsye, ishin artificiale, ato kanë shanse shumë më të mira si Tirana për të ringritur. Për çfarë arsye? Po të shikosh, qytetet e sotme zviceranë janë qytetet vogla. Qytete që ndarjen fshat, më fal, industri, bujqësi e kanë shumë relative. Ku mësuesi në mëngjes jep mësim, në drekë dhe mazdite shkon punon parcelën e tokës atje. Shkon në qytetet gjermane, e njëjta gjë, çdo të thotë qytet ekologjik. Model më i qëndrueshëm, le të themi, në anën sociale, ekonomike, pra, mjedisore. Pra këtu, që do të thotë, unë për veten time, do të ndëroja një Tiranë ku banorët e Tiranës ta popullonin gjithë dajtin edhe tërë atë zonën malore që rrethon Tiranën, sikurse e kanë shumë qytetarë europian ku kanë kopshtet verore, ku kanë baçet e tyre, ku kanë qytetin. Dhe kjo nuk kjo bëhet me politika. Të popullosh dajtin, do të thotë, ju ta popullosh, jo. Të më japësh mua të drejtë të kem një parcelë atje, siç e ka gjermani, siç e ka zviceriani, dhe unë shkoj atje, shkoj për verim, shkoj bëj këtë, shkoj bëj atë. Sigurisht, ma jep 90% për vetëm një shifër. Në qytetet e sotme, si Tirana, jo vetëm kryet qytetet, por qytetet mëdha, 90-95% e punësimit është punësim zyre apo fabrike në qytet. Katastrofë. Po jo, është në gjithë botën. 5 ose 10% është jashtë qytetit. Procesi është i kundërt. Zonat rurale sot popullësia ndahet në dyshë, popullsi bujqësore që jeton dhe i siguron të ardhurat nga bujqësia dhe popullsi rurale që jeton në zonat rurale po punësimin e kanë qytet. Pra nuk është e kundërta. Po janë modele të tjera ato. Problemi se ju përmendët Bratislavën, po e dini ju që në Bratislavë nuk ka ndodhur kjo që thot me të drejtë profesor Aniaj dhe nuk pati një invazion demografik sepse në Bratislavën pra ta marrim si shembull. Po s'ka krahasuar me Tiranën. Nuk ka lidhje me Tiranën. Ne sot duhet japim afër qytetit të Tiranës. Ajo që unë mendoj është që ne si qytetar të Tiranës, po dhe si diskutim, duhet kërkojmë që jo vetëm kandidatët, por përgjithsisht opinioni specializuar. Kush na dëgjon? Të japi një filozofi. Kush do të sa dëgjon njëri? Për shembull, do ishte, s'më dëgjon njëri. Ishte shumë e bukur një nisëm. Tirana 2050, Tirana 2030, nuk ka rëndësi dhe të mund të jepni një filozofi qytet. Është rëndësishme kjo që do profesori nuk na dëgjon, ëh, se unë do shikoja me shumë simpati kandidatët e Tiranës, të paktën të dëgjonin profesionistët e vërtet. Jemi ndoshta nga të paktët kryeqytetet të botës që s'kemi një downtown. Jemi nga të paktët kryeqytetet të botës që qendrën e kemi thjesht një rreth një mini unaz ku qarkullojnë makinat, as zonë tregtare, as zonë kulturore, as zonë arkeologjike, as zonë administrative, as zonë teknologjike. Pra në një farë mënyre do të krijojmë një portret qytetit Tiranës dhe duke krijuar një portret edhe shkencor dhe filozofik dhe konkret, vetvetiu zhvillimi pastaj do ta kërkojë vetë çfarë duhet bërë. Patjetër, po unë merakun e kam që mos e krahasojmë me të pakrahasueshmen, me Hong Kongun, me Bratislavën e tjerë, sepse janë raste të tjera. Ajo ishte në sensin ta shikojmë konkretisht. Do të gjetur një çelës, ne ta kërkojmë të gjithë siç e kanë gjetur të tjerët. Qëndrojmë në Tiranë, ëh. Unë kam një shqetësim që lidhet me Tiranën, po lidhet me gjithë Shqipërinë. Tirana është gjysma e Shqipërisë në fakt. Mendoj që pa dashur që të
parashikoj domethënë gjëra negative, mendoj që situata do përkisohet. Mm-hmm. Do përkisohet parasysh sepse është në marrë një lloj reforme strukturore, për cilën unë simpatizoj, domethënë nevoja për të bërë një reformë strukturore, siç është ndarja e re administrative, është një gjë që unë vetë personalisht e kam, si thua, mbrojtur, avokuar që në vite fillim viteve 2000. Artani është dëshmitar këtu dhe kemi folur edhe bashkë edhe me të tjerë për këtë çështje. Kemi folur për nevojën për një plan hapësinor kombëtar, për një dokument politikash kombëtar zhvillimi, dhe është vërtet që ministrat e financave ka që nga të paktën që kanë thënë shqyrë më në fund që po flitet, sepse kuptojnë marrëdhënien e financave dhe gjithë resorseve kombëtare me si do të materializojnë në kuptimin territorial dhe të projekteve që do të investojnë atë. Por ne më duket se nuk po kuptojmë se çfarë ndryshimi madh po ndodh me këto zgjedhje. Njerëzit janë fokusuar tek fakti se kush do të jetë kryetari apo kandidati. Nuk po diskutojmë që nuk shikohet se kush do të jenë përfaqësuesit dhe a përfaqësojnë këto të gjithë njësitë e reja territoriale. Po marrin Tiranën, Tirana përfshin 13-14 njësi të vjetra territoriale. Ato do të futen në një. Si do të administrohet në këtë moment kur ke marrë një vendim të tillë? Një qytetari apo fshatari, quhet si dësh, mbrapa dajtit, që ka qenë nga zonat më të izoluara dhe pse shumë afër kryeqytetit, ti i ke dhënë me të drejtë të si thosh të drejtën e të pasurit akses të shërbimet dhe cilësia e shërbimeve dhe infrastrukturës njësoj me atë që jetojnë në qendër. Çështja është a ka kuptim nga politikë bërësit dhe a kemi resurse ne në buxhet në këtë moment në bashki për ta bërë këtë gjë? Kush do të jetë administrata që do të merret me këtë? Cilat janë planet që do të udhëheqin këtë proces? Kur them plane territoriale, po plane investimesh, domethënë nuk kemi ende të ngritur strukturat e përfaqësimit. Jo, nuk është është shumë i prekshëm kjo. Shikoj ditën shumë e rëndësishme, katastrofa ju siguroj mund të ndodhi që në datën 21 mbas zgjedhjeve. Që do të thotë 21. Që do të thotë njerëz mund të gjenden para faktit që vlen pa shërbim. Dhe këtu nuk do të jam shumë i sinqert dhe shumë qytetar në këtë shqetësim që po ngre. Nuk ka të bëjë fare me qëndrimet personale të mia se si votoj apo çfarë qëndrimesh mbaj politike. Është një problem shumë i madh. E them edhe një herë, reforma territoriale duhet bërë, por produkti që kemi sot në këtë moment mund mos ta ndihmoj, si thua, përmirësimin e situatës, por mund ta përkeqësoj. Dhe ky është shqetësim shumë i madh. Marrim Shkodrën. Fillon Shkodra në buz nga buz detit Adriatik edhe Bunës dhe përfundon në kufi me Plavën dhe Guzin. Lart, është një tani po eksagjeroj, por është një traum, do të thosha. Nuk kemi administrator politik dhe publik që të vizionojnë këtë procese. Nuk kemi struktura të cilat të planifikojnë territorin jo më si urbanistik si thua përpara, por një plan investimesh kapitale përputhje e një vizioni zhvillimi me çfarë ekonomie do të jetojë qyteti, me çfarë rritje popullsie apo rënje popullsie. Kush do të jenë partnerët tan strategjik për bërën ta? Çfarë politikash koordinuese do kemi? Pse? Në sistemin statistikor duhet të ndryshojmë që të përputhim ndarjen e re territoriale. Në unë lexova për shkak të me të drejtë, është bërë një punë e madhe. Përsëri e theksoj nga qeveria, nuk jam nga ata që e nxi, sepse të marrësh reformë të tillë është një përgjegjësi e madhe dhe është një detyrë jo e lehtë. Dhe thash edhe një herë, unë e mbështes bërjen e kësaj reforme, por fakti që nuk kemi as politikisht një konsensus dhe nuk kemi një mirëkuptim për të nisur bashkë në të betejë, sepse është një betejë kjo, që luhet me fatin ton, me mirëqenien ton. Ëh, ne po themi tani po ikin njerëzit nga mungesa e shpresës, nga mosbesimi. Çfarë do ndodhi nesër nëse ti i lë rrugëve njerëzve? Kush do t'japi përgjigje për këtë? Pra, po i lë rrugëve çdo të thotë. Mund të ma konkretizosh se si ti kuron situatën dramatike? Po shpjegoj, kam qenë për shembull në disa njësi të vjetra administrative dhe unë e kuptoj që do ketë masa sepse ka njerëz përgjeshëm këtë vend. Por vet procesi, debati fort politik që do ndodhi, debati për zgjedhjet, ne dimë se jetojmë në Shqipëri dhe në Ballkan. Pra do të tërheqi vëmendjen, do ta zhvendosi nga qytetari tek debatet politike. Kjo ka ndodhur këtë vend, që në vitin 91 deri më sot, zhvendosja e prioritetit tek lufta për pushtet, ndërkohë që qytetari mbetet i braktisur. Pra unë po them që nëse deri tani kemi pasur probleme për t'ju shërbyer qytetarit, për t'i përgjigjur në nevojat e përditshme, situata tenton të përkeqësohet. Pse? Sepse nuk kemi një administratë përgatitur nga luhatet mëdha politike, nuk kemi një kuptim të kësaj reforme çfarë po ndodh, nuk ka informacionin e duhur ende çfarë po dhe nuk kemi administrator dhe burime financiare. Shiko, civici besoj se do më mbështesin këtë pikë absolutisht. Të bësh një reformë të tillë kërkon një subvencionim gjigant. Që shteti shqiptar nuk e çon në mendje.
Pra fatura financiare për një reformë të tillë është shumë e madhe. Unë nuk po kërkoj dhe nuk dua të bëj fajtor njerëz, por dua të sensibilizoj sot dhe jam përpjekur dhe në këtë tryezë, ju kemi qenë dëshmitar që duhet patjetër një tryezë, një konsensus politik për te partijan për të diskutuar, sepse ka ardhur koha për të diskutuar për këto probleme, sepse s'ka më ekonomi, me çfarë do privatizojmë më? Ra kolapsi ekonomik për shkak të krizës pasurive patundshme. Pra çfarë na mbetet ne për të përmirësuar nivelin tonë të jetesës? Një vizion i ri, një mentalitet i ri politik dhe ekonomik dhe një platformë se si do ta realizojmë këtë reformë strukturore. Kjo është reforma strukturore. Si pyetje edhe për panelin. Por aktorët politik janë tërësisht papërgatitur për këtë. Një pyetje që ndoshta ne me këtë zgjedhje në fakt nuk po zgjedhim kryetar bashkisë. Ne po zgjedhim administrator territorash. Guvernatori, po, guvernatori, pra, kujdes, po flasim për një fushë. Ja ta bëroj shumë edhe partaj një strojë këtë. Të lutem, çfarë ndodh me qytetar? Të vazhdojmë më pas. Ja vetëm kaq, çfarë ndodh me një qytetar, një fshatar atje mbrapa malit, i cili për të ardhur, le të themi, për të shkuar nga një ekstremitet i Tiranës, gjithë në Shëngjergj, për të shkuar në një vend tjetër, duhet vinë në kryeqytet pa të shkojë atje, ndërkohë që rruga atje është shumë e afërt, ata mund të shkojnë tek njëri tjetri. Mirë, përpara koncepti ka qenë shko ke dielli, shko në qendër dhe pastaj shko ke tjerët, shko në kryeqytet. Jo. Nuk kemi një identitet strukturor territorial më, e kemi humbur me këtë reformë. Pra, që ta korrigjojmë duhet të investojmë në infrastrukturë, ka ndryshuar modeli i jetesës. Kalem në hapësirë publicitare, tema që na hapi zoti Alia është pafund, megjithëse është një sensibilitet që ai e ngre në çdo emision. Kalojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi. Rikthehemi në studio, jemi të gjithë duke provokuar zotin Lavë në fakt për eksperiencën e kandidimit për Tiranë, që nuk ishte e tillë në fakt, është thjesht prej një vullneti, për të jam këtu nëse ju duam apo jo Lavë. Shpreha e një qytetari që ka ngritur jetën këtu dhe që dua ta ngrysë jetën në këtë qytet dhe që dua thjesht të rregulloj qytetin tim dhe me çfarë të mundem. A mund ma diturosh? Ajo që është ajo që është më e rëndësishme. Dhe për fat mirë edhe nga kjo nga i imazh në poshmangim dhe u tha edhe këtu disa herë, përgjithsisht po heqim dorë po për fat keq me shumë vonesë nga megalomanit tona të qytetit metropolitan, të qytetit super policentrik, historira me selera të këtij lloji, të qytetit me qendra biznesi kolosale që do vinte gjithë bota të bënte çuditëra, të qytetit ku do me hapësira të pafund, me ku do lvizej me trame, me metrore, me këto gjëra, por nuk e kam aq ke kryetari që është për këtë punë trame, dhe është thjesht një shaka e momentit që siç u nis u bitis. Por nuk është ky qytet që dua unë. Unë nuk dua një qytet metropolitan, unë dua një qytet të jetueshëm. Atë që italianët e quajnë shumë bukur me tre fjalë, amizura duomo, në masinë e njeriu. Pra unë dua një qytet ku dal nga shtëpia dhe mund të heci në trotuar. Kaq, më siguroni këtë një herë, pastaj filloj mendojmë edhe për qytetin metropolitan dhe policentrik. Unë dua një qytet ku një grua që merr një karrocë të mund të shkojë nga një pikë në tjetrën në trotuar. Merr, provoj një karrocë fëmijësh sot dhe provoj të hecësh 100 metra në një trotuar. Nuk e bën dot. Ka hyrje, dalje, ka shkallë që shkojnë poshtë, ka ndërprerje, ka makina, ka mungesa fare trotuarësh, ka ngushtime, zgjerime. Pra, këto janë gjërat e vogla që ta bëjnë qytetin të jetueshëm. Një qytet ku të mund është ëndër e parealizueshme, po të paktën pjesë të saj mund të realizohen, ku ti mund ta nxjerrësh një fëmijë jashtë dhe pa qenë me të. Nuk është e pa imagjinueshme më. Pra, një qytet ku të gjesh në çdo blok të tij, në çdo hapësirë bërtham të tij, në çdo lagje të veten, të gjesh një qendër ku bashkohen njerëzit, ku njerëzit mund të rrinë bashkë me njëri tjetrin. Nuk ka. Qyteti Tirana sot është fjetore. Qytetet tona përgjithsisht janë fjetore dhe ne konceptojmë fjetore dhe vazhdojmë të shtojmë dollapë dhe me sirtar për këto fjetore nëpër rrethina. Tani ato që ne sapo shpërthyer kjo. Është marrëzi, unë nuk e besoj që janë aq besnik që janë duhet infrastruktur. 1 minutë. Përfshi edhe tramin apo autobus ka rëndsi. 1 minutë. Duhet rrugë, duhet një lagjere. Unë shkoj në Vor, se u tha këtu. Jo, nuk. Jo, çfarë nuk besoj. Prit çfarë nuk besoj. Shkoj në Vor unë, nëse më jep ajër,
gjelbëri më të mirë, ujë, më jep punci pishinën, më jep pse mos shkoj? Dhe çmim më tulët. Më dëgjoj fundin e fjalës më burr. Shkoj më burr, pse mos shkoj? S'kam para gjykim. Fundin e fjalës nuk më dëgjove. Po, fal. Nuk besoj që janë 50.000, kam përshtypjen që duhet të jenë diçka më pak, 50.000 apartamente të pashitura në Tiranë, po nuk ka rëndsi. Se janë 30.000 apo janë 50.000. Është çmenduri që me 30.000 apo me 50.000 apartamente të pashitura në Tiranë ka një frenezi të paimagjinueshme ndërtimi në Tiranë dhe janë rreth është të mërshme ta mendosh janë rreth 60 leje ndërtimi të dhëna akoma të pash prajnë bomba që janë vënë për qytet dhe do shpërthejnë nga në çdo moment si shpërtheu kjo e para disa ditëve në atë në blok dhe unë them që do doj shumë vullnet politik nga kryetari Nesër Mirbashkisë i cili për arsye politike dhe njerëzore dua që të jetë i kandidati socialist, po do jetë shumë e vështirë që të bllokohen ato bomba që janë vënë për qytet dhe shumë bomba të tjera dhe nuk ka më as logjik financiare as logjik ekonomike në këtë histori. Nuk ka sepse nuk ekzistojnë mekanizmat ekonomik, janë edhe ato të domosdoshme. Mekanizmi ekonomik më minimali është taksa e pasurisë. Pra në këtë qytet është gjithë ky biznes kolosal i cili ndërton pallate dhe cilat edhe kur nuk shitet thotë aty janë buke ujë çdo derisa të shitet. Po të kishim mekanizma ekonomik financiar të minimalisht më minimali taksa e pasurisë o do mateshin për parat se ti ndërtonin o do binde çmimi ndërsa këto çmime që rin që rin vazhdojnë të rinë në bum. O tani po ti the diçka tani që po e flasin bashkë shumë qet. Sepse kjo është duket teza që po diskutojmë. Profesor tani thotë një gjë që unë mendoj që është ja vlen të diskutosh këtu. Ti the unë preferoj të zgjidhe kandidati socialist dhe nuk kam asnjë paragjykim se Erionin pavarësisht se ku jam unë edhe Erionin shok e kam dhënë, siç e keti. Por nuk bëhet fjala për Erionin apo për një kund e nderuar nga ana tjetër. Bëhet fjala për një model tërësisht të ri, mentalitet ri dhe këta njerëz nuk e projektojnë me gjithë dëshirën tonë të mirë, por po e them shumë me dashamirësi. Nuk e projektojnë të kapacitet. Që mua më pyet të dy respektoj, çfarë duan në qytet. Dhe kam bërë zgjedhjet e mia, siç ke bërë tua. Por çështja është çfarë ndodh në 60 bomba të tilla? Po. Çfarë ndodhi këto momente? Jo, çfarë ndodhi datën 21 tutje? Po pra, s'po flas për lehtun, lehet janë gjë më e vogël. Bombat janë 60 bomba territoriale miku im. Përmjet këtyre që kërkon një model të ri jetese. Atëre, besnik, unë dhe qeverisë të ri si e mendon qytetin tim? Po. Dhe çfarë dua nga qyteti? Dhe këto që po them ty apo që po them këtu, i kam thënë dhe ja kam thënë dhe. Po më ndajm ato, dahorte, po që të bëhet ajo duhet të shpërthyer Tirana apo qyteti Shkodra. Në kuptimin pajisje infrastrukturë. Se sa është, nuk ka kuptim. Jo, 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 nuk po flas për të shpërthimin. Është gërditur, flas për pajisje me shërbim dhe infrastrukturë dhe alternativë përballueshme. Aty do dilja ke shërbimet ose që është elementi tjetër. Gjithçka ndodh në qendrën e Tiranës. Pra pretendoj që e njoh, ndoshta e njoh realitetin shumë. Tek ne ndodh vetëm te bloku ke bulevardit. Se sa një ky është modeli aktual. Shumë i zotin. Për çfarë njoh më mirë? Për shkak dëgjova një frazë çfarë të profesorit që thotë pasuritë e bashkisë dhe pronat e bashkisë. Nuk kanë pronë në bashkit tonë. Kanë arritur në kohë, nuk i kanë mbetur masi gjë, janë shitur, janë mbaruar. Pra vinë ke modeli ri jetesës. Nuk kanë mbaruar, deja mbaroj kjo element. Pra, bashkit tona, jemi në Tiranë. Tirana nuk ka një park autobusash, u privatizua. Tirana nuk ka një shesh ku të mund të bësh Artan, një stacion pra, autobusash. Ka rënë sistemi politik dhe ekonomik që shoqëronte pra, qytetin Mikuin. Unë kshu kuptova kolegun këtu. Ka rënë, po kjo është një kujë e madhe. Kjo kërkon një ndryshim të madh. Ne këtu do të ndryshojmë komplet, reformojmë vetveten. Absolutisht, profesor. Absolutisht. Një avion i prishur nuk mund të fluturoj duke i ndruar pilotin sa duhet. Jemi brenda, ama jemi brenda në avion, mos harojmë. Duam, s'duam do ta rregullojmë duke fluturuar avionin se nuk e ulin dot. Edhe kjo çfarë me makinë do të them, tha Besniku përpara, çështja e kalimit nga 400 ca njësi bashkiake, njësi vendore në 61, pa diskutim që nuk e dim se çfarë do ndodhi. Sa do vizionar timi nuk e dim. Do ketë shumë probleme që do, shumë gjëra do ecin. Do ketë efekte pozitive. Shumë gjëra që do ecin keq. Por do ketë edhe shumë gjëra absolutisht. Pa parashikuar vet, kam qenë partizan që në vitin 2000, ditën që kam hyrë në bashki, në si nënkryetar i heqjes së njësive bashkiake me zgjedhje. Njësitë bashkiake me zgjedhje prodhuan 11 kryetar bashkie në qytet, të cilët aktualitet, dakord. Që cilët nuk e njihnin fare kush ishte në krye. Një dhe kryetari i bashkisë pastaj që nuk ju jepte kompetenca, sepse pikërisht e dinte që nuk ai ishte mund të ishte i partisë tjetër dhe nuk i bindej. Në momentin që këta do jenë administratorë, mora vetëm një element, do jenë administratorë dhe jo më të zgjedhur, që thotë që mua më ka vënë partia dhe që sharake në këtë qytet arriti deri në nivelin që
njëra njësi bashkiake, e cila ishte një parti e caktuar, tabelat e rrugëve vinte ndryshe nga bashkia sepse thoshte që unë nuk njoh se si e përbërta qytetin histori shqiptar. Në momentin që këta janë të emëruar, të paktën kanë përgjegjësi. E para i jep kompetencën më kollaj dhe e dyta ka përgjegjësi sepse në çdo moment mund të jetë largushëm. Por ky është çështje shumë e madhe, e ndaj me Besniku këtë çështjen që hajtë bëjmë një emision, hajtë bëni. Jo, do impaktoj jetën tonë e përditshme. Po. 1 minutë më nuk kishim për këtë gjë. Po. Është shumë e rëndësishme, bëni, po them ky qytet e përditshëm. Jo, hituar, hituar. Jo, shiko, por po them që vazhdojmë ke infrastruktura e qytetit është jashtëzakonisht e rëndësishme, por mos harojmë që i vetmi kanal i gjelbër që kishte mbetur këtë qyteti, që është Lana, aty u vendos të bëj tramvaj dhe ka një njerëz që ka kërcyer përpjet nga gëzimi që dështoi ai projekt. Është sepse do betononte dhe të vetmin kanal gjelbër që kishte mbetur. Tani të dal vetëm te një koment vogël. Pra, se po diskutojmë për detajet shumë të vogla. Se janë gjëra që nuk i dini lidhën ndoshta. Po, po, falësh Aliaj, do të doja fjalën më një herë, si ka disa herë profesor Fuka që kujton fjalën. Un do flas në planin tim personal, edhe vërtet e ndjej tash personin që do thotë utopi. Un do doja që qytetari i Tiranës të kisha një parcel në Dajt. Edhe si un të kishin dhe 10 mijë qytetarë të tjerë, siç kanë parë nëpër Europë, janë. Po si ta kishin të meqira? Po meqira, po meqira. Po patë mundësi dhe falasjeve, sepse shtetin, bashkia, gjendën mekanizmat. Gjithë, siç i kanë qytetet ekologjike, unë doja një qytet ekologjik. Çfarë do doja unë? Unë do doja që me motorin tim Vespa të qarkulloja nga rrëzë Dajtit deri në kombinat atje ku Zoti Lana, që e respektoj shumë se është profesionist i fushës, pikërisht mbi lanë në një rrugë të betonuar ku qarkullimi nga Dajti deri në Durrës të ishte jashtëzakonisht i fuqishëm. Nuk ka sot në Europë qytet pa një tramvaj e tjera me radhë, pa një tren të shpejtë. E kuptoj shqetësimin e tij, po për mua çfarë thon urbanistët, hapësira e gjelbërt, edhe nuk po them ndonjë gjë që ai nuk e di, nuk janë disa pemë të lodhura anas bulevardit, sepse studiohet se sa lagështirë mban gjethja e pemës, cila lloj peme, kur do ta lëshoj këtë lagështirë, dhe sot flitet për mushkrit e gjelbërta të qyteteve që përfshin parke rajonale që mund të zënë gjithë zonat rreth e qark Tiranës që t'i japin ajër. Pemët e lodhur atje nuk japin asgjë. Pemët e liçenit janë të mbaruar atë tëra. Pse? Sepse nuk ujiten. Një pemë që nuk ujitet të rënjët në atë mënyrë që ujin ta mbledhi dhe ta stokoi bashkë me oksigjenin e tërmërat, është e kot. Quhet jeshile, po s'jep asnjë rezultat. Pra do doja një mundësin e tret të një zone të gjelë për të një parku rajonal, do të doja shumë që qytetarit e rëndës kishte drejta lokale. Ne jemi një shoqëri ku nuk ka qytetar lokal. Duam të shkojmë në modelin europian, ne kemi qytetarin kombëtar, jo lokal, që do të thotë të gjithë të ardhurit që janë në Tiranë të kenë të drejtë të votojnë sipas zgjedhjes tyre dhe në zonën nga kanë ardhur. Nëse duan të votojnë atje, që në 1 janar do ta thonë që do votoj atje, do votoj këtu, çfarë do të thotë? Do të thotë që ne do t'i popullojmë ato zona me qytetarë, që ne këta njerëz do t'i mbajmë të lidhur, mos braktisin vreshtin, mos braktisin baktin atje. Në këtë mënyrë dal nga dal. Është më utopik, ja, ku hyn vota është akoma utopike. Atëherë unë po ju them, në të gjithë Evropën është kjo e drejtë. Pse mos e japim ne? Unë e di pse se japim. Se japim se duam të kontrollojmë korpuset elektorale në mënyrë që këto të komandohen në mënyrë tjetër. Unë dua një Tiranë ku jam dakord me atë thot Zoti Lame, po unë në Bashkinë e Tiranës sot, as dje, as pardje, nuk hy dot miku im. Nuk hy dot më, nuk se s'më le polici, derët janë, dyert janë të mbyllura. Më thon mua, hajde profesor hyr ti. Mua vjen turp ty si profesor. Unë duhet ty atje si hyr në një bashki të një qyteti europian,
hap derën dhe më dalin, më presin, më thon, ajde ulu, unë sulem dot, shkoj dot, nuk kaloj dot as te bulevardi, as te trotuari, se më shef polici me dyshim, çado ky që është afruar kaq afër. Pra dua një Tiranë të ketë një demokraci lokale. Ju e dini që Tirana nuk ka media. Durrësi nuk ka media, media të atrofizuara. Ne të hapim të gjitha faqet web të kryetarëve të bashkive, do të qeshni e do qani se është kulti i individit, i Stalinit dhe Enverit, i ngritur në rang lokal në kufit e një perandori qesharak dhe nuk ka. Si është e mundur që unë në kompjuterin tim të mos shoh mbledhjen e Këshillit Bashkiak live? Për të parë, ç'i diskutohet, është krejtësisht e mundur nga ana teknologjike. Pra dëshirat tona janë pafund. Këto un po them, po provokoj, po them, un po të më zgjedhin kryetar bashkisë së Tiranës i bëj brenda 7 vjetësh. Dakor? Dashim dy mandate. Duhet vetëm një nga lerat profesorë. Shpjegoj diçka. Në veshin e duhur, ëh, kjo që ta profesor Fuka është e duhur, po lasë edhe më pas Aliaj. Un desha vetëm toshë këtë që deri para 90-s edhe kjo nuk kuptohet. Ne kemi pasur ato që quhen rrethet. Që ishte një territor i caktuar, brenda cilës futeshin qytetet dhe fshatrat, kooperativat ose ndërmarrjet bujqësore. Qyteti ishte një territor me vijën e verdhë, që tha Artani, në cilin dominonte territori ndërtuar. Pra aktiviteti ishte ndërtimor dhe shërbime ekonomike të tjera, pra ku ndërtohet është ajo që quhet zonë ndërtuar, qytet. Ndërsa pjesa tjetër e fshatit është bazohet te toka bujqësore, natyra, peizazhi, relievi që mbetet kusuri. Tani ne pothuajse e kemi hequr, kemi vënë shkelmin qarkut. Madje kjo ishte një reformë që mendoj unë duhet nisnim, rajoni dhe zhvillimi rajonal, se ne kemi pabarazitë theksuara këtu rajonale, përveç diskutimit që bëjmë për Tiranë, se nuk është Shqipëria vetëm Tirana njëkohësisht. Po kjo është tema. Po, dakor. Qyteti është tema. Po tani qyteti. Tani është Tirana që duam tani, se jam në fund edhe nuk kuptoj fare akoma, domogjeli. Tani çka kemi ne? Kemi një Tiranë e cila ka brenda dhe zonën e ndërtuar, dhe zonën bujqësore, dhe pyllin, dhe shkëmbin. Pra dhe lumin, pra ka një territor i cili nuk lidhet vetëm me aktivitetin që e asocion me atë që quhet urban. Ka një territor që shkon për ekstra urban dhe që ka burime, kapacitete të cilat sot nuk kuptohen, nuk shfrytëzohen ose shikohen me çudi nga ata që supozohen të jenë administratorët e nesëm të qytetit. Dhe aq më tepër për popullsinë nuk kemi një kohezion. As nuk ndihen njerëzit pjesë e një njësi. Do krijohet kjo, do kone vetë, unë e di. Por kjo krijohet duke investuar në infrastrukturë, duke investuar në shërbime. Në kohën para 90-s, ne kishim politika anti-urbane, për të vërtetës, sepse këtu shpeshherë tenton të lavdërohet, ishin anti-urbane e theksoj, 30% e popullsisë maksimumin ditët më ekstreme të regjimit shkuan në qytete, pjesa tjetër me forcë mbahej në zonat urbane. Po ishte pjesë e një politike territoriale kombëtare. Planifikimi ishte i centralizuar. Dhe në këtë aspekt të paktën kishim një politikë kombëtare territoriale. Kurse sot nuk kemi një politikë kombëtare territoriale, nuk kemi një ligj që i përgjigjet këtij koncepti për zhvillimin e territorit, nuk kemi një plan hapësinor për këtë gjë dhe mbi të gjitha nuk kemi më atë rrethin, po kemi një bashki që tenton të imitojë rrethin, por nuk është as rreth, as bashki, as komunë, madje nuk është as rajon. Dhe është një pikpyetje shumë e madhe që kërkon përgjigje. Duhet të shtoj edhe gjithë fundit, e kam të nevojshme ta them. Në 98-ën ishte kjo majorancë që imponoi në kushtetut në momentin e fundit autoritetin e qarkut. Është po kjo majorancë, pa asnjë lloj politizimi që sot thotë nuk duhet qarku. Kjo është katastrofë. Ne nuk mund të zhvillojmë të vend një në 10-20 vjet duke thënë me reforma strukturore të papasur një lloj konsensusi, le të them ekstrapartiak, me faktor ekstra politik, të cilët ulën tryez dhe me laps ndoro llogarisin. Çfarë do të pasojë këtij zhvillimi që do ndodhi? Ktu e kanë marrë përsipër disa njerëz, le të dalin deri në fund për zonë. Ju thoni kjo majorancë e 98-s edhe 2015-s janë një element se përgjithsisht kur flitet për strategjitë e zhvillimit, qofshin këto kombëtare, qofshin rajonale apo edhe për qytetet, ka një element që është element shumë i rëndësishëm. Ka dy lloje indikatorësh, indikator opinioni dhe indikator të matshëm. Ne përgjithsisht, edhe në fushatat elektorale, edhe në programet elektorale, edhe në vlerësimet e kaluara, përpunojmë indikator opinioni. Unë e bëra më mirë, unë e bëra më eficiente, unë e bëra më të bukur, unë e bëra më të shpejt. A ka mundësi tani jemi në një moment ku gjithë
kjo që tham të përkthehet në disa indikator konkret. Në një nga konferencat që ka marrë pjesë organizonte Universiteti Polis, ka bërë përshtypje një fakt para disa vjetësh. Dikush që kishte studiuar Tiranën, tha që të kemi një transport normal dhe të rregullt, Tiranës duhet të shtohen 200 km rrugë të brendshme ose unaza. Dhe kjo është një indikator. A ka mundësi që në këtë sens ne të diskutojmë planin e zhvillimit të qytetit? Kemi 50% popullsisë të varfër në Tiranë. Arsyeja për varfërinë është 1 2 3 4. Unë propozoj dhe do marr këto masa që kjo popullsi ose të punësohet në punësime me vlerë shtuar më të lartë, pra mos marrë 200 mijë lekë vjetra ose 250 mijë lekë vjetra. Unë mendoj që raporti midis hapësirës gjelbër, numrit banorëve është kaq dhe ne jemi në këto nivele ndotje. Me këto masa kjo rregullohet. Pra, a ka mundësi që në fund të kësaj fushate ai votusi, se ne vërtet e neglizhojmë e bëjmë, po sot në teoritë moderne votusi konsiderohet blerës. Do thotë që kur unë jap një vot, unë blej një produkt. Dhe në këtë rast produkti që unë blej është oferta e menaxhimit të qytetit që më ofron kandidati dhe përfitimet që unë kam prej saj. Pra që ta bëjmë këtë blerës të ndërgjeshëm dhe të blej një produkt cilësor, duhet t'i ofrojmë një mall me disa indikatorë të matshëm. Çfarë buxhetesh kanë mendje në dy kandidatët apo tre kandidatët apo katër Tiranës për katër vitet që vijnë? Buxhetet bashkisë, buxhetet që vijnë nga qeveria, buxhetet që vijnë nga sektori privat apo nga investime të tjera. Dhe me këto buxhete ka mundësi të bëhet një planifikim? Ka qenë mundësi po të kem këtë? Ka qenë mundësi po të jenë këtë? Janë bërë këto, profesor, në çdo pal zgjedhje. Në këtë formë jo. Jo, në këtë formë që thonë ju jo, por në disa në forma të tjera. Problemi është janë aproksimative. Atëre unë që di se si funksionon sistemi dhe një masë e madhe njerëzish, them, të lutem, nëse ke kaq lekë në dispozicion dhe këto buxhete, 5% këtyre që thua mund të bësh. Atëherë nuk ka vlerë më as programi elektoral, as qeverisja katër. Ne kemi këto programe, kemi mundësi të analizojmë çu se shtonë juve. Absolutisht po. Dhe shoqëria civile në vendet e zhvilluara këtë bën ditë pas dite, monitoron reale sentimet reale të programeve. Dhe po ta bashkojmë pjesën reale të programeve me elementet e modelit dhe zhvillimit të qytetit që duam, ndoshta prodhohet një gjë që pastaj të gjithë bëjmë atë presionin e nevojshëm për të zbatuar. Ngeri diçka pa thonë. Jo, nuk do bëjmë ndërrimtarin të moment fundit, do bëj njeriu me këmbët në tokë. Se po të vazhdoj të them ndërrimtarin, duhet të vazhdoj të kërkoj pastaj që ky qytet s'ka një muze të vetëm, ky qytet s'ka një arkiv të vetëm, ky qytet s'ka një teatr të vetëm, ky qytet. Po ketë më lart, s'ka. Jo, këtë po them, jo, një minutë, nuk do bëj ndërrimtarin, do bëj njeriu me këmbët në tokë. Ëndroj thjesht që sigur në këtë qytet ketë një administratë që në këtë dhe në gjithë qytetet e Shqipërisë ketë një administratë që zbaton ligjin e urbanistikës. Nëse do zbatohet minimalisht ligji i urbanistikës, nuk do ndërtohet dot më në këtë qytet, do duhet ndërtoheshin parametrat, besim ka të qartë. Parametrat që kërkon ligji i urbanistikës për ligj planifikimit urban për një qytet. Pra çdo lagje duhet të ketë kaq hapësirë gjelbër, duhet të ketë kaq hapësira këto rrugë, këto sheshe, këto parametrat e ligjit sigurisht zbatoheshin. Do kishim një qytet shumë të bukur. Pra, jam një qytetar që ëndroj që qeverisja të zbatoj ligjin. Ligji i cili, për fat keq, në shumicën e vet nuk zbatohet. E kam thënë dikur, shumë vite të shkuara në një debat, që nuk ekziston në Republikën e Shqipërisë nga viti 90 e këtej një ndërtim i vetëm, ose nga 93 që kur është bërë ligji urbanistikës i pari, një ndërtim i vetëm që të zbatoj realisht ligjin. Sigur kaq të bëj, do ishim shumë përpara. Tani për të ëndrën time e rëzova, tani të rëzoj dhe ëndrën e profesorit të fundit, që do nga i parcel në dajt, deja mua kjo më të meron për një arsye tjetër, sepse nëse një politikë e caktuar në këtë vend, siç i kap këto gjëra, i merr dhe i përdor, merr vetëm pjesën që i intereson, e hedh ëndrrën e poshtë dhe ç'a ndodh? E njëjta gjë u nis në Sarandë shumë vite të shkuara me një studim për të bërë me vila gjithë këtë zonën deri ke kanali i Çukës. Dhe ishin do ndaj me parcela nga 500 metra, ku në cilën do bëhej vetëm nga një vile vogël një ose dy katshe, dhe do ishte një dhe gjithatë tjetër gjelbërim. Imagjinoj çfarë bukurie do kishte qenë. U morë vetëm elementi i parë, u ndanë rreth 2000 parcela ajo dhe u bën 2000 pallate.
ka frikë se ajo në Shqipërinë reale të sotme nuk do ta shoh. Pra të kërkojmë gjëra më toksore. Unë dua kaq të zbatoj ligjin urbanistikës dhe deja në Tiranë do shpallej, po të zbatoj ligjin duhet shpallur moratorium për ndërtimet, sepse është çdo ndërtim që bëhet sot është në thyerje flagrante të ligjit në qytet dhe të shtojmë mirë hapësirat e përbashkëta, të krijojmë të përbashkëtën, pastaj të vazhdojmë prapë tek individuali. Te u do të rrezoj tonë tani. Kjo që the është pikërisht argument për atë që tha profesor Tani. Sepse kjo tregon që nuk mundet ta ndryshosh këtë lloj situate brenda këtij sistemi ekzistues. Absolutisht. Nuk mund të respektohet ai plan urbanistik. Pikërisht ligji tash. Po ai ligj mirë që nuk respektohet. Edhe ligji, edhe ligjet e planit nuk respektohet. Po edhe i dieshmi dhe i sotmi, njësoj se do ka njëri tjetri këtu. Shqyrë nuk zbatohet. Tani do të tregoj një histori, prandaj po them. Shkurt lutem, se jemi shumë të shkurt histori, por domethënë se duke marr minuta që nuk ka. Se nuk ndryshohet brenda sistemit ekzistues. Në Këshillin Bashkiak të Tiranës, kur u diskutua plani rregullues, dhe për këtë unë nuk kam frikë të them që kam pasur rezerva dhe kritikat e mia publike. Edhe kryetari i bashkisë ka pranuar ato publikisht. Sepse isha i vetmi që bëra një recencë me 15 pika. Dhe pika e 15 cila ishte? Ju bashkova një diskutanti publik i cili në media hodhi iden që indikatorët ishin shumë të lartë. Atëherë ftova publikisht zotin Basha dhe Këshillin Bashkiak që nga 70% indikatorët ti ulim në 50% për t'i dhënë më shumë hapësirë gjelbërimit dhe hapësirës publike për të shkuar t'aj ajo ëndra jote, e ke parasysh, dhe i me bashkë. Për çudi, mirë majoranca jo, po dhe opozita nuk foli asë një fjallë, ishte një heshtje frikshme, madje mua më panë se kur isha jashtë toksor në këtë histori. Pra kjo edhe njërë, jam shumë i sinqertë të që them, jo naivë, nuk ndryshohet kjo brenda sistemit aktual. Tu ka nevoj për një qytetëri, për një sistem ekonomik dhe politik, nuk po them që ushqen një logjik dhe një mënyrë tjetër jetese nga ajo që ne kemi ushqyer deri më sot. Varku ku kemi hipur sepse nuk e flakim dot të varg. Un kam zgjedhur të përveç mëngën të riparoj. Nuk po them të kthehemi në komunizëm ose në diktaturë. Kemi hipur, nuk e them. Një sistem ku jemi nuk e ndryshojmë, nuk e hedhim dot postë. Sistemi bazohet te njerëz dhe drejtues me mentalitet tjetër nga i tradicional. Jo, s'është teori kjo. Ime dakord jam, po do të thënë është në një kesh zotri, zotri në 2000, nuk është e përgjithshme në 2008-ën të është ndryshuar sistemi politik, të ka shkatruar garën brenda partive politike, të ka shkatruar kushtetutën, të ka shkatruar, nuk ka thënë se kush është rajoni, ndërkohë që sistemi politik është rajonal me listë. Ja themi të vërtetat, pra, ka bëjë, zoti Fuga e tha, ka shkatruar zgjedhjet e mira, vota jo nuk shkon atje ku duam ne. Por, e vërteta kjo është. Ti më kujton planin rregullues, cilin ti e di shumë mirë, unë rezikova me partinë time. Ne jemi në IPT. Me partinë time të shkoja në disa takime për planin rregullues, pikërisht sepse doja të ndikoja në disa gjëra në atë plan. Për fat keq, vetëm prania ime u mor vetëm për kapital, për të fituar kapital politik në atë që u bë, dhe asnjë në mënyrë dramatike, tragjike, ndoshta është fjalë e madhe të them, që nuk pati efekt në asnjë nga gjërat që unë kërkova, apo që u vënë duke në të të rëndë farë. Jo rastësisht ti dhe unë nuk jemi kandidat për kryetar bashkije, miku im. Edhe emra tanë janë përfolur. Më falë, nuk u tregova modest. Nuk u të rëndë. Por publiku më kupton shumë mirë në të pikë. Më pëlqen të shpërthime sinqeritetit se janë shumë të ralla dhe personat që kam sot në studio janë ndër pakët personat vërtet. Nuk e di në qofë se ndoj që të mirë deri tani, janë njerëz që ka qenë rebel edhe brenda kampeve të tyre, kanë thënë të vërteta atëherë kur tjerët kanë refuzuar të thonë. Kështu që ju falenderoj dhe ju përshëndes për këtë. Po të doja të dija dhe ëndrën e Sevicit, se ëndra juaj na keli, profesor. Isha kundra ëndra e Panoramës, në sensin që çdo lloj politike moratoriumi është politikë frenuese dhe politikë dëmshme. Por kundrazi, jo, moratorium që jo e jo, pa ka mundësi që të nxitet zhvillimi i qytetit, por ajo që ne na mungon janë planet rregulluese dhe vizioni për ta zhvilluar qytetin. Moratoriumi është thjesht ta marrësh të keqen, ta çosh me i cep, ti mbyllësh derën, ta bllokosh dhe thosh, rri aty se po s'dole ti, unë jam mirë. Jo. Moratoriumi e provuam me moratoriumin e ndërtimeve tani, efektin ekonominë e vendit është shumë i lartë. Në duhet urgjentisht qytetet të kenë vizion se ku do zhvillohen dhe në momentin që kanë vizion dhe ligji zbatohet si duhet, shumë kapitale dhe shumë burime njerëzore mund të orientohen në këtë zhvillim që ta dinamizojnë qytetin. Kjo besoj që na mungon dhe nuk mund të shpëtojmë thjesht me moratoriume.
Një koment fundit, shpyetja fundit e dua kështu, gati batutë dua përgjigjen, gara për Tiranën. Opinioni, komenti, ndjesia që i jep midis dy kandidatëve të Tiranës. Duket që për moment është garë politike, akoma s'kemi parë vizion vërtet zhvillimit të qytetit. Aljaj? Unë kam një qëndrim publik për këtë, kështu që s'mendoj se është etike të flas tani. Jam shprehur, unë kam, duke jam duke mbështetur zotin Halimi në parim, dhe më thënë edhe Halim, edhe Kosova, dhe besoj se do përpiqem që të kontribuoj, si shtave zotin Lame, që nëse i fiton, të ketë një loj vendimare sa më kualitative përsa i përket tyre problemeve. Lame? Njësoj si Besniku, nuk mund, do të qërështë që dojë, së mund të them që jam, edhe sikur tisha i biri Halim Kosovës, nuk mund të thoje që jam e Halimin, sepse jam militoj në një parti politike, pavarësisht me problemet hetë të herë pasershme, por pa diskutim, qoftë një element fare të thjesht. Përmtepër prandaj duke pasur parasysh dhe faktin që në një mënyrë apo në një tjetër gjithë jemi kemi pas nga i kontakt me profesor Halim, me doktor Halimin. Qoftë edhe nga një element i vetëm, ai që është pjesë e të artëves, qoftë nga pikpamja biologjike, është Erioni. Është njëri që, qoftë nga pikpamja thjesht e moshës dhe staturës personale, është njëri që po fillon të ndërtoj jetën e vetë në këtë qytet. Kështu që do apo s'do, është më interesuar për të parë se si regulohet jeta e ti dhe në përmjet jetës ti, jeta gjithë qytetarëve dhe përmjet jetës gjithë qytetarëve, jeta gjithë komunitetit brenda kësaj strukture. Pa diskutim, strukturë të mërësish me probleme, si që janë me probleme gjitha ai pallati që po shofë tani aty në fotografi, me qoshe, me të dale, që shumë herë ne mundohemi të imbulojmë thjesht me ngjyra, qoftë edhe për të patur një loj optimizmi, dhe për ndryshë do ishim në deprimim total. Shumë gri, profesor. Sigurisht janë të dy kandidatët, janë njerës interesant që me pasion kërkojnë të realizojnë shërbim për komunitetin edhe për karjerën e tyre, po aqë interesant janë dhe dy kandidatet tjerë që unë njohë pa përjashtuar të pestin, zotin Bojaxhiu që më duket shumë interesant, edhe nuk mund të përjashtoja Sazangurin me pasionin e ti. Përsa i përket mendimit që unë kam deri tani, më shumë është një fazë nxehmje deri tani. Kam më shumë një strategji elektoraliste se sa një interesim menaxhues. Elektoraliste për të mbledhur vota, dhe unë nuk besoj që këto dy diskurse mund të ecin bashkë, pra mendimi menaxhues dhe strategjia e mbledhjes votave. Mua më duket se kjo e fundit i ka marrë me vete dhe i çon në drejtime të cilat unë nuk e ndjej veten. Po këtu unë mendoj që dy kandidatët kryesorë janë shumë afër politikës kombëtare, politikës qendrore, pushtetit qendror dhe opozitës qendrore. Unë do të doja më shumë kandidat i cili të kishte më tepër identitetin e qytetit, duke krijuar një autonomi dhe duke i shtrirë dorën, sigurisht duke bashkëpunuar, po jo si një, më duken më shumë si një delegim kompetencash, duke thënë që ne po delegojmë njerëzit që janë njerëzit tanë, po këtyre njerëzve tanë, po japim më shumë kompetenca. Kjo mua më ngatron, sikur se dhe në rastet të tjera, dhe nuk më binda akoma. Edhe e fundit që unë doja të thosha, është se në të dyja rastet, ka shumë politizim. Mua më duket që sot qytetet shqiptare notojnë në të njëjtën amulli dhe kaos, pavarësisht nëse kryetari është socialist apo është demokrat, dhe unë i qëndroj asaj që thot profesor Aliaj, që me këtë sistem politik dhe juridik që ne kemi, me këtë status quo, me këtë model që kemi sot, nuk mund shkohet më lakë se sa kaq. Se në një palë zgjedhje.
Dhe do të qëndrojmë në rolin e qyteteve dhe nuk do të asistojmë ndoshta në ringritjen e tyre. Megjithatë, shpresa vdes së fundit, siç tha edhe zoti Aliaj. Faleminderit profesor Fukaj që keni qenë me mua sonte. Faleminderit profesor Aliaj, faleminderit Artan Lames, faleminderit profesor Civicit. Faleminderit vërtet që ishit me mua dhe dhatë një mendim të kualifikuar me tonet qeta ashtu si rradh ndodh në emisionet politike. Po ky emision kishte pikërisht të qëllim që ju të dëgjoni, të dëgjoni me vëmendje, por edhe me ëndje. Gjithçka ju duhet për të ditur diçka më shumë për shmërit që duhet kemi për qytetet tona. Profilizuam disi qytetin në mendjen e profesorëve këtu. Imagjinoni sa mund të ndihmoj kjo për të profilizuar jo vetëm qytetin tuaj, por dhe kandidatin për qytetin tuaj. Ju ftoj të qëndroni në sotën e hapur pasi gjatë kësaj fushatë elektorale ne do të kemi shumë emisione të tilla të cilat shpresojmë të bëhen një mekanizëm analize për të parë me një këndvështrim tjetër sa më realist kandidatët që do t'ju ofrohen në këtë zgjedhje. Faleminderit që ishit me mua sonde të gjithëve që na ndoqët. Takimi i ardhshëm me sotën e hapur është për të martën që vjen. Natën e mirë.